Mirëmbrëma, mirë se erdhët Tru Podcast. Një podcast I cili ju del si Edi Rama në kohën e pandemisë. Hap derën e frigoriferit del Tru Podcasti, hap televizorin del Tru Podcasti, hap telefonin del Tru Podcasti me shpend gashën. E dini që disa mërziten, do doja shumë të prekesha nga mërzia juaj, por ja që nuk ka dhënë efekt. Qenë të let lejnë, karvani ecën para, nuk e harxojmë gurët me qenë që të lehin rrugës, se I kemi gurët për të ndërtu shpinën dhe kështjellën tonë në të ardhmen. Juve dini që njerëzit që vinë këtu janë karaktere, nuk vinë në rishtazi vetëm për misira, për gjëra, sepse në fund ditës biznesi është biznes dhe nuk mund ta ul dot standardin e podcastit tim me njerëz cilët nuk I plotësojnë kushtet e mendimit të thellë ose një mendimi I cili ka karakter. Problemi që ka pasur Tru Podcasti është gender equality ose si thuash barazia gjinore, sepse nuk ka se vajzat ose gratë ndjehen shumë të lirshme për me ardhur në një man cave që është tu paca, kupton, një shpellë çunash, por ka heroina, ka patriote të cilat vinë edhe aderojnë dhe janë shpresplota që do vinë ta bëjnë një podcast me neve. Podcasti sot nuk është fare politik, I largohemi komplet politikës, por nuk është as në kuadrin e showbizit, është në konceptin e sociales. Pra, jemi me të vërtet me një këngëtare, jemi me të vërtet me një vajzë e cila e aderon showbizin, sepse aty është tregu I vet, por që nuk ka ardhur këtu për të na treguar neve apo për të promovuar në një këngë apo në një gjë të vetën, por ka ardhur për të treguar dhe për të shpalosur karakterin e vet. Do thonë juve që të lidhit jo gash me këtë zonjën e nderuar, po I themi zonjë sepse e ka një djalë 12 vjeç e pas me jetë. Dhe çam lidhi mua me Adën. Unë dihet që nuk jam nga ata lloj njerëzish që rrin para televizorit dhe aq më tepër shikoj produksion të mediave. Por meqense I mat e kishte vendosur një ditë të dielën tek emisioni e diell, pash një karakter atje ku provokoi sherr që I nxori njerëzit nga vetja. Dhe thash, pse mos krijoj një ur kontakti me këtë zonjën dhe ta ftoj një herë këtu për ta shpalosur karakterin e vet apo për të bërë një bisedë me mua. Sepse me sa pash atje nuk e kishte jetën totalisht lehtë. Kur flas për nuk e kishte jetën totalisht lehtë, nuk dua fare të futem kësaj, hajde qajmë së bashku, sepse jeta nuk është e drejtë, jeta nuk është e lehtë. Kush ja u ka thënë këtë, ju ka gënyer, kush ja u thot këtë, po ju gënjen. Dhe problemi është që janë bërë aq shumë emisione në televizione shqiptare që bëjnë lotin e krokodilit, thua ti, takoj mamin dhe babin se kishte 2 javë pa I parë dhe bëjnë kështu si tragjedi. Këto lloj fenomenesh që të gjithë po krijojnë apo stisin historira të dhimbshme nga jeta për të bërë publike dhe për të bërë njerëz të pëlqyer nga publiku, mua nuk më pëlqejnë. Por që te kjo vajza më pëlqeu karakteri që nuk u qurra vit. Pra, nuk bëri atë loti bukur këtu, të filloj të çajet, bëj shikoj se jeta ime, kam rritur djalin këtu e vetme, më thet tash, edhe më jepni ndihmë tani. Tregoj shumë karakter. Edhe gjatë takimi që neve bën paraprakisht, më pëlqeu karakteri vet. Dhe sot e kemi këtu në Tru Podcast. Ajo është këngëtarja Ada Seferi, e një mikeshe e Tru Podcastit. Ada, le telefonin e dashur sepse jemi duke të parë. Mund ta kontrollosh veten aty. Mirëmbrëma, më falni. S'ka problem. Si të kam? Mirë, mashallah. Lot mërzit. Me gishtat të djegur. Me gishtat të djegur, çfarë do më? Nxe duhet të pyetësh. Shiko, edhe un kam probleme gishtat se duke bërë shpeshherë këto thonjt, që bëjmë ne femrat. Më ka marr pak si tip infeksioni, si tip myku thoj. Myku, pa. Edhe jam në këtë gjendje kështu. Po shumë gabim ke bërë, domethënë, edhe ja ku është një nga arsyet pse unë I pas kam pasur gjithmonë nat këto bërjet e thonjve. Sepse janë antihigienik. Jo, mund t'i bësh tonjë, po duhet të gjesh vendin e dur se ku I bën, sepse janë shtuar shumë rastet ose më saktë shumë këto sallonet që janë cheap, të lira, që marrin nga 5.000 lekë, nga 10.000 lekë të vjetra.
Dhe hajtë nëse po i bëse thonë janë, do të ndrosh përsëri, po ka një gjë që këto nuk sterilizohen pajisjet, ose nuk përdorim shumë pajisje të mira. Është shumë mirë që ti bësh diku që, okay, kushton pak. Po themi, po marrim një 2.000 lekë të reja ose 3.500 lekë të reja që ja vlen, sesa ta bësh diku që është çip, që është e lirë dhe ti domethënë përfundon me këta thonë kështu. Me ilaçe, me gjëra. Sot e kësaj dite tek ata pak burra që kanë ngelur, se ka shumë pak burra të ngelur në Shqipëri, ka meshkuj po jo shumë burra. Po. Nuk është se nuk preferohet. Thjeshtësia gjithmonë është në mod. Këtë kanë harruar gocat sot edhe çunat. Ka meshkuj që të shohin, të studiojnë pse si ke bërthojnë të thonë. Ku i ke qenë pikët? Mirë, se ai thot ku i ke bërë ti që ti bëj dhe unë. Dhe çfarë ka pasur njëri? Çfarë? Je vetëm ja këngëtare, tha që unë shoha që s'ka bërë buzët, tha dhe që nuk bën botox. Po unë meqense kam mbajtur çik vete, me thënë drejtë, me këto trajtimet, me këto gjërat që janë normale, me ushqim të mirë, nuk është se kam parë të arsyeshme për të bërë botox në moshën që jam. Ndoshta kur të shkoj në një moshë tjetër, okej, mund të jem pro botoxit, por që jo të jem direkt. Po kurse ke bërë tash, domethënë kur s'ka kapur kjo çmenduria. Shiko, kam përshtypjen që 40 fillon ajo ose pas lëshojmë pllumat, a? Jo, nuk është më që lëshojmë pllumat, është mirëmbajtje, nuk po them të bësh botox të shpërfytyrosh. Po çfarë mirëmbajtje, do thënë, pse ora, juve konsultojnë me ndonjë figurë maskullore kështu apo jeni? Ua, të lutem, shumica e meshkujve që njoh, thot një femër që nuk bën botox dhe nuk e mban veten, për mua është kot. Ndro shoqëni e dashur. Po, do ta bëjmë ta. Ti kosh plerash, do të çaj janë këta. Kosh jo, po. Shiko, në kohën që jetojmë, duhet të përshtatesh pak me kohën, po pa dal nga vetja. Shikoj. Unë nuk jam kundër pjesës së ti kur vjen takon mua unë të mbaj era minimalisht parfum ose antidjers. Nuk jam kundër kësaj. Jo era pocaqi. Jo era, do të thosh turp në 2025 të kesh probleme me djersën ose me higjienën e marrë të mira, kupton? Është turp i Zotit. Por që nuk është se vete tash ndoli kjo qimja këtu te vetlla duhet me heq, ndoli kjo mjekra kështu. Okej, është bë për të ruajtur gjithë. Pra, e kam fjalën, pse është kjo lloj histerie që ka prekur edhe gjinin ton për të kuruar. Pra, pyetja ime është shumë thelbësore, edhe shumë e thellë. Mos vall shoqëria moderne sot po shkon drejt fasadës edhe nuk ka fare thellësi. Pra, sot mjafton ty të shikoj vetëm si kallëp. Edhe ti fiton nga kallëpi dhe nuk ta shikon njëri brendësin. Absolutisht, ne jemi kthyer në shoqëri konsumi. Kjo po, unë po flas. Po një konsum të smur, domethënë të fiksuar, domethënë deri në një perfeksion që është inekzistent dhe kjo është farë rrjeteve sociale. Rrjetet sociale po bëjnë një luftë të çmendur që njerëzit të bëhen ata që në të vërtetë nuk janë ose ta tregojnë veten ata që nuk janë. Është ajo molla e kafshuar që është e kafshuar nga mbrapa nga para, duket shumë që shkëlqen shumë solare, shumë lart. Se kjo është e tmerrshme. Po. Absolutisht. Kam një vajzë që do vi këtu, do bashkëpunoj me mua për prerje videosh të gjitha, nuk e them emrin se nuk e kam marrë le. Ndjes. Kishte vajtur gazetare. Mosh 24 vjeça. Po. E ka humbur babain, jeton vetëm me nënën. Vetëm ajo dhe nëna. Nëna është diagnostifikuar me ankth dhe me një grad depresioni. A kupton? Po. Edhe kjo është vetë zoti i shtëpisë, vetë ali vetë ka di, vetë kujdeset për maman e smur, vetë për qeran e shtëpisë, vetë për bukën, vetë për punën, dhe i ka ndodhur që në media kërkon pronar mediash nga këta që hiqen si biznesmenat mëdhenj me makina shtrenjta të gjitha që nuk i kanë dhënë rrogun akoma, është turpi i Zotit. Dhe kishte vajtur në për të aplikuar tek një nga këto figurat e tjera që unë ta them pas emisionit, se kush është, se s'du më përmend emrin, jo se kam frikë, po s'du më bëj reklamat e tipit. Bravo. I ka thënë, po ti nuk je fare si në foto. Nga thënë asaj. Dhe ti nuk di ta mbash mikrofonin. Tani vajza, për mua, mund të jetë një nga vajzat më të bukura që kam parë ndonjëherë, sepse ajo ka syt si me dritë. Është vajzë që i thua do vi sot pret aty poshtë. A kupton? Mund të jetë pak mbi pesh, mund të mos jetë aq feminile saç mund të jetë një vajzë Instagrami apo nuk e di un këto vajzat e showbizit. Por është shumë herë më shumë njeri i bukur se sa këto që janë të tëra me botox. Dhe shiko ku ka vajtur sot, edhe për gazetari. Nuk të vetet tjetrit thoj, ore, ti di me nxjerr 3 burime të sigurta për të vërtetuar një lajm, ti di me fol, ti ke të folur publik, po të shikon nga pamja, pra ti nuk qeke si në foto,
Dhe nuk di me mbajt mikrofonin, tash ti ma shpjegon, ma dekotifikon do të shprehen, po të thoshe unë ty tani në një intervistë pune ti di me mbajt mikrofon apo jo. Ja. Francezët kanë një shprehje të bukur që thonë mund të pres sipas veshjes dhe të përcjell sipas mendjes. Po. Do të thonë që ti mund të mos kesh një veshje të përshtatshme, por me aftësitë tua mendore ti më bën për vete dhe unë ndryshoj mendim për ty. Po. Por ky rregull nuk funksionon në Shqipëri, për fat keq, fatkeqësisht. Dhe jo vetëm ajo goca, por edhe shumë përfshirë edhe mua. E kemi rastisur këtë që ti nuk je kështu, sepse unë jam mësuar me këtë kështu. Dhe ti nuk je për këtu. A kupton? Unë nuk di se sa raste mund të kem që më kanë hequr nga puna për këtë lloj gjëje, për pjesën e fasadës ose për pjesën e pamjes apo ku dëgjon. Shikoj, janë ca standarde që le të themi që në ambientet e caktuara duhet të funksionojnë, por dhe nuk duhet të jenë ekstreme, sepse mund të jetë një njeri, rastin në fjalë që thua ti që është mbi pesh, nuk ka ato linjat perfekte 60, 90, 60 asaj ato. Po, të klasike, bukurisë klasike, bravo, nuk e ka atë, por është produktive për ty. Domethënë, është një njerëz që është i dobishëm për ty. Dhe neve sot na interesojnë më shumë njerëzit që janë të dobishëm, njerëzit që japin. Ore, për mua vajza është yll drita. Dëgjoj, nuk mund ta gjykoj, edhe nëse ajo nuk ka një bukuri perfekte. Për mua vajza është yll drita. Pse do thosh? Më lër ta mbaroj. Një sekond, që ta lë të elaborosh pastaj, që të jemi në njëjtën linjë. Për çfarë do më duhet mua si punëdhënës një vajzë e bukur kur mua më duhet marketingu online dhe prerja videove, e para. E dyta, pse duhet ta kem un kusht pamjen, sepse unë nuk po kërkoj seks tu, shoqa. Nuk po kërkoj dashnora. Unë po kërkoj të bëjmë punën, të ngrem një skuadër. Domethënë, siç e kanë ndarë, andahet seksi, sepse unë e di shumë mirë edhe kur kam pasur unë oferta seksuale mashkull, imajno qa mund t'i bëjt vajzave këtu, dhe kjo është e tmerrshme në këtë lloj realitete, dhe në këtë podcast unë du me luftu këtë fenomen, me qenë se edhe ti këtu, po dhe me shumë miq tjerë tanët, du me luftu këtë lloj fenomeni. Sepse unë dua me u marr me meritokracinë. A është Ada këngëtare e mirë? Është Ada që ma mbush lokalin full? A e ka vokalin Ada të përballueshëm për 3-4 orë live? Kaq. Dhe a më vjedh apo nuk më vjedh? Se ç'a bën Ada me jetën e vet? Nuk është në pyetje vetëm vokali. Ka të bëj dhe repertori që ti ofron, atmosfera që ti bën dhe sa i përshtatesh ti tregut, sepse duhet të jesh pak edhe i përshtatshëm për tregun. Absolutisht po. Ti atë gocën, nëse ajo nuk kishte asnjë funksion, ti nuk mund ta marrësh në punë. Absolutisht po. Domethënë ajo ka një funksion të caktuar, pra i përshtatet tregut ton. Pra. Në momentin që për editim videosh apo ku diun prerje videosh apo marketing, social media marketing, ajo është okay për ty. Jam shumë dakord. Por kjo gjë nuk funksionon, jo vetëm në Shqipëri, po fatkeqësisht edhe në botë. Një femër që ka një paraqitje më të mirë, gjithmonë privilegjohet nga një femër që nuk e ka. Nëse duam të flasim të vërtetën, flasim të vërtetën, nuk është fenomen që ndodh vetëm në Shqipëri, ndodh kudo në botë. Por problemi është këtu që ti në shtëpinë tënde ke rregullat e tua, një tjetër në shtëpi vet ka rregullat e veta, dhe ne me pranvera me një lule nuk vjen dhe ne nuk mund të bëjmë asgjë, do të jemi shumë veta që të mobilizohemi për ta ndryshuar këtë gjë dhe për ta bërë pjesë. Po pra, po një gjë është e sigurt që po nuk e ngritë zërin, as nuk as mos e mendoa atë mobilizimin, që ta dinë tjerët. Se nuk rrin tërë ditë njerëzit me mua. Filloj nga diku, po patjetër duhet filloj nga diku. Nuk jetojnë mua dhe me ty njerëzit për dishmëri, a kupton? Ai po të pak këtu që e thua, si zë publik, bravo qoftë. Po se pat e thon ti edhe fillon me këto emisionet, çfarë mbathësh ke veshur e nderuar? Çfarë forma tangash? Domethënë se këtu ç'a nuk gjon, do thon. Çfarë mbath të jesh? Mbath të jesh. Plako, unë këtu kam dëgjuar, nuk e di sa eksperiencë ke ti me median. Kam një eksperiencë të caktuar, nuk është se kam shumë, po më besoj që jashtë medias ka akoma dhe më shumë eksperjenca, më të këqija, më besoj që me ai sa kam parë unë, besoj se i kam dëgjuar të gjitha format e pyetjeve. Për mua ekziston një shprehje, nuk ka pyetje idiote, ka idiot që pyesin. Kështu që kam parë shumë idiot që bëjnë pyetje. Po pyetjet niveli X. Edhe po them nivele. Ti je duke folur për zgjedhjet. Se ti e di që ky imi është karakter politik i podcastit. Okej, unë ta fillova pak rregull. Jo, unë do ta bëja patjetërsimisht do bëj disa ndërthurje, ndërkallje, se s'mund të bash vetëm egër hard talk, a kupton? Ktu mbaje bulte. Por ideja është këtu, që ti flet për zgjedhjet.
Njen me zgjedhje, ti e di si është fushata këtu, sa agresive është. Edhe ti e duke u marrë, jo po këtu, jo po atje, se këta kam vjedhur, mungojnë kaq buxhete, bla bla bla. Tek pyetja në sallë. Zoti Gaçi, a mendoni edhe juve se Luiz Elli mund të jetë kryeministri i ardhshëm i Shqipërisë? Po dhe mund të jetë. Pse jo? Po çdo gjë mund të ndodhi në Shqipëri, a kupton? Nuk është se mund të jetë. Ti merru me pyetjen. Pra, un flas Sali Berisha e Tirana. Po ai përzien do ta futesh edhe histerinë kolektive. Po pse duhet me fut histerinë kolektive? Lej aty tek ai kanali që paguajnë njerëzit para, që të fitojnë ajo media për t'ju dhënë atyre. Lej atij, pse e fute politika? Ose pse e fute kun që unë rrafte ka pjesë. Kaq që shumë e thjeshtë. Ose si puna me të pyetun tash ty. Ne jemi duke folur për këngët e tua. Po mirë, ti ke njohur një herë kinez, dhe për çka ke folur me atë kineze? Domethënë këto lloj pyetësh. Kam njohur kineze, jo kinez. Edhe çfarë tha? Pyeti për mua. Më tha domethënë çfarë bëhet nga fierja. Nga fierja, nga lajja një maj. Wanda, po çfarë projeksionesh ke për veten tënde tash? Domethënë ti e kthyer definitivisht në Shqipëri? Absolutisht që po. Sepse unë e di që ti ke jetuar dhe jashtë. Po, kam jetuar, nuk është se kam qenë stabil diku. Po pra, kuptoj. Por kam qenë domethënë 1 vit e gjys këtu, 2 vjet atje, kam qenë në Zvicër, kam qenë në Gjermani, në Austri, në Belgjik, në Holland. Austrinë thash? Po. Norvegji. Po. Unë kam qenë shpërndar. Pastaj këtë Kosovën, Maqedoninë dhe Shqipërinë nuk po i llogarisë janë në vendet tona. Ti ve me tura apo? Absolutisht, po. Vem nëpërmjet por shiko, vjen një moment që jetesa jashtë shtetit, paktën për mua si Ada, jo, nuk është punë. Shiko, unë e mendoj veten që do e mbaroj atë punën time dhe do kthehem në Tiranë, takoj shpejtin të pi një kafe të shqetësojmë të jem në vendin tim. Nuk e mendoj domethënë të jetoj jashtë shtetit, edhe pse jashtë shtetit mund të kenë më shumë privilegje, favore për jetesën më të mirë njëra tjetra. Unë ndjej atë qetësinë që qetësohem dhe që gjej veten dhe që jam që kuptohem mbi të gjitha, e gjej në Shqipëri. Tiranë, sido që tjetër kaos, rrëmuja prap. Po. E di si është puna, Shpendi, po ngele në rrugë në Gjermani apo në Zvicër, nuk ta hedh njëri dorën. Jo shqiptar, po çado që të jetë, sepse çdo njeri shef punën e vet. Ndërsa këtu për zotin dhe po s'pat e lek, një tip për fugonit i ke deri në Fier. Po. Te Tezja, te Halla, apo deri në Tepelen. A kupton? Po marrim më ekstreme. Po, e kuptoj. Ke një bazë. E ke një bazë, ndërsa jashtë shtetit domethënë është shumë e vështirë që ti jo vetëm ta krijosh bazën tënde, po edhe ta mbash. Sepse çfarë ndodh? Ne jemi një popull që kemi qenë të izoluar për shumë vitesh. Dhe fakti që në 90-ën u hapën rrugët dhe ne u zgjidhëm në thonjza nga zinxhirët. Po. Literalisht është zgjidhje nga zinxhirët. Zgjidhje nga zinxhirët, domethënë nuk kishim parë jetë me sy, nuk kishim qenë të zhvilluar për ato vite dhe kur vajtëm në Evropë, ç'a bëm? Ka ardhur Shpendi me mua? Po. Edhe po e zëm është një X person që është pronar, ka një ambient, një restorant apo ku diun, ka një firmë ndërtimi. Po. Vemi të dy bashkë kërkojmë punë, në atë moment u bë një lloj intrige, le ta themi, futem aty, bëhem mik me atë pronarin, e pi dreka, them, po ishte Shpendi në bursë s'ke çdo. Po shkoto e mban kot, unë edhe ai që kam bajtar se për gjunaf, që Shpendi mund të jetë shumë herë më i mirë se sa Ada. Po. E kupton? Dhe ç'a bën? Kjo ndodh vetëm me shqiptarët e Shqipërisë. Me femra dhe me meshkuj jashtë shtetit. Domethënë ne njëri tjetrin kur jemi jashtë shtetit nuk e duam. Shikojmë, nuk e di. Shikojmë si t'ia fusim, ti prishim punë, ta heqim qafe, ora ta eliminojmë fare. Është shumë, nuk e di, është shumë situatë e keqe. Në momentin pastaj që vim këtu, ose mirë me qenë shqiptar, ku diun, bëhet thua ti, ka marrë gjithë ta shqiptar ku kanë qenë, pas kanë përzën këta politikanët. Por në fakt, çdo njeri mendoj unë, duhet ta kaloj eksperiencën e Evropës, sepse edhe Evropa ka kaluar këtë dallë që ne po kalojmë sot. Ike ardhje, këto gjonat, kanë ikur, kanë ardhur të tjerë, kanë ardhur ata që nuk beson për shembull që është ka të bëjë edhe si thua kultura politike? Shiko, pa marrë parasysh kulturën politike, janë ca gjëra që po të jemi realist, çdo njeri ka nevojë që të rritet, të zhvillohet dhe të shohë. Po. Të eksploroj. Vetë Zoti na ka krijuar të tillë që ne të eksplorojmë natyrën, të eksplorojmë jetën, botën dhe të gjejmë veten. Ka shumë njerëz që kanë gjetur veten në Evropë. Ka thonë që unë e ndjej veten time të aftë për të jetuar në Zvicër, në Gjermani, me punë të ndershme, jo të gjithë shqiptarët janë, por me punë të pjesë të jemi realist për këtë pjesë. Po.
por që ka biznesmena shqiptar sa duhesh të rregullt janë milionera. Absolutisht, të rregullt me taksa, me çdo gjë, domethënë që bëjnë jetë normale dhe unë për këtë i përgëzoj. Dikush mund të thotë po ti nuk ke arritur të gjesh veten, po edhe s'kam arritur ta gjej veten dhe në vendin tim ndjem më mirë, sepse kam marrë eksperiencën e duhur, kam marrë ato gjërat që mua më janë dashur për jetën time, për veten time, për formimin tim personal, qoftë profesional, por qoftë edhe personal të vetes time dhe jam ky njeriu që jam sot, sepse ti po nuk kalove një dështim, nuk mund të kesh fitore. Duhet të dështosh që të fitosh, që të mësosh nga ato gabimet e tua dhe për të ecur përpara pastaj, se kështu funksionon jeta. Mirë do ishte të mos dështonin për të mësuar apo. Tash se ekziston kjo. Ka qëllim, ka ata që dështojnë edhe nuk mësojnë. Shiko, absolutisht ekziston dhe kjo pjesë e medaljes, po ka dhe nga ata njerëz domethënë që, okay, kanë pasur një përkrahje dhe kanë mësuar nga dështimet e të tjerëve, thonë, ky ka bërë gabim këtë, unë s'po e bëj. Po janë shumë të rrallë. Jo, ke një nga rastet të ke përballë. Po, domethënë nuk më duhet ta vërtetoj diçka kur e ka vërtetuar një miku im. Që aty nuk ka, më thënë, kemi një shprehje neve kështu folklorike. Nuk të hap buza kulaç, theme. Bukur është shprehje. Nuk të hap buza kulaç, pra edhe në për tekste për shembull, se unë dëgjoj pak të rapin e mirë cilësor të Lunit, të Pintave, Lyrical Sunin, i kam shumë qejf këta, janë. Cila këngë pëlqen e Lyrical Sun? Po pritoj. Çka? Është e çuditshme se si unë me fjerakët kam të njëjtat shije. Po nuk e di pse. Nuk e di pse. Kam përshtypjen që jemi tomël në me fjerakët, na shajnë kodën. Kush? Na shajnë kodën. Kush? Fjerakët? Po gocat njëra kanë kështu sa marrin vesh nga fieri. Dëgjoj. Kam parë një opinion, ta them këtu, e ke problem? Kam parë një opinion. Tu vetëm është shkruar pa censura, kupton? Çka? Kam parë një opinion. Në Blendi Fevziu kishte ftuar Artanin, duket, se mbaj mend mirë personazhet, thoshte asgjë nuk bënin ato gomonet e Vlorës, ç'a bënin ato prapasken ato fieri, dhe kupton? Por që fjerakët janë njerëz të mirë, kanë çka të intrigën, që e kanë pashmangshme. E keni, shiko, ju keni një gjë shumë të mirë. Unë kam fjerakun e vogël në shtëpi. Hyni me lezet, dilni me lezet, pa lënë zhurmë, pa bën zhurmë, me qetësi, me dashuri. Ajo që quheni juve intrigë është inteligjencë më. Po ne i quajmë intrigë. Njerëzit janë mësuar si mit sokoli. Duhet me vaj tani me i dal topit para, me gjoks që me prish akoma më shumë gojën e kështjellës. Shiko, ju dilni, po jo gjithmonë. Po kur dilni. Neve punojmë tërë jetën për mos të dalë. Kjo është intriga jonë, mos të dalim. Jeni gjithë produksioni aty, por që pas zë. Dhe po ta vësh re, çfarë janë fjerak dhe malla kastriot, janë gjithë që janë punojnë, ç'a bëjnë, I varfër për indershëm. Po. I varfër për indershëm. Po tani i varfër apo ka një pyetje, është një pyetje shumë e thjeshtë, shumë naive. Kur un kam Qa do ndryshonte në pasurinë time nëse do ta di edhe ti apo tjetri. Ndryshe nga pjesët e tjera të Shqipërisë. Do të thësh një uri për mua. Ndryshe nga trevat e tjera shqiptare, që un kam miq, faleminderit Zotit, kudo, kanë disa stereotipe. Për shembull, duan me tregu që kanë makinën e shtrenjtë, duan me tregu që duan me tregu që jetën luksoze të gjitha, kurse në fieri i ketë gjithë qehet fare, nuk merret vesh, nuk piptim niza. Ka edhe shumë të pasur, ka edhe të varfër. Ka sa duash. Ka edhe njerëz familjar shumë të mirë. E disha më tha mua një miku im nga fieri. Në natha, këtu tha vdesta dhe nuk e merr vesh as te Kushtevrau, tha mos vazhdo, më tha për punë të fierit. Kur thash muhabetin e opinionit. Po këtu vdesa se merr vesh Kushtevrau, tha seriozisht e ke. Nëse un kam një dashuri të tejskajshme për atë qytet, se un jam rritur atje. Jam lindur edhe rritur. Un kam pas bashkëvuajtësin dhe bashkëjetuesin. Ti ke pasur gjysmë, un po them. Ore, un kam njerëz të mi akoma në fier, kam tezë aty daja, ti kam në fier akoma. Daja, gjithë i kam pasur atje ta banin edhe. Un jam rritur në atë lloj qyteti që 0 vjeç deri në 18 vjeç. Çka? Fieri është, se po kaluam te fieri tani, ë? Ky është podcasti, ti jam këtu me intervista kështu. Ke përpara një njeri me ADD që vetë ka. Welcome in the club. Welcome in the club. Për mua fieri është një vend që, ta them sinqerisht, i pranon njerëzit ashtu siç janë, sepse ashtu është krijuar. I respekton që të gjithë. Ka shumë gjëra të mira, ka shumë favore. Domethënë, ti edhe nëse si je fjerak, ndihesh fjerak në fier, nuk e di pse ndodh kjo gjë. Po
Ndodh sepse aty nuk kanë si fjerak ndoshta. Jo. Në televe. Erdhi Andi Demo, një shoku im që kandidon për deputet dhe tha, si një fjerak i vërtet, ne të parën kemi Vlorën, a kupton? Ishte perla. Edhe si një fjerak i vërtet gashta që ti e di, ne të parën kemi Vlorën dhe ikim pas tunelit për të bërë plazh. Por ideja ashtu e dashur. Ti a ke punuar në fjerë njëherë kështu me muzikë, me gjëra? Jo, më nëna ime. Unë fje vetë të tezja. Vetëm të tezja? 20 derën tezes, atje një javë e pi qyrë të tezja, nga tezja shkoj të dajat, nga një natë të gjitha dhe kaq për ju në fjerë. Tani, kur zgjohem, ja fuzë një vrap në përfjerë unë, por natën, pa më parë njeri. Pa të parë njeri? Pa më parë njeri, e bëj një vrap në përfjerë. Është qytet që në orën 4 mbyllet. Në të ketë mirë, se natë e ke pas orës 4. Do të bullizojnë fjerakët këtu, do të bëj kështu. Po s'ka se si të bullizojnë fjerakët, se e din që është e vërtet, a kupton? Kjo që dhe mund, dje që është e vërtet. Shikoa, ti ke vajtur të një media kombëtare. Po. Edhe ke lënë buja atje. Kam lënë nam. Nam jo, s'është nam, se ke bënë një gjë të keqe. Në fund ditës i tregove dhëmt një vajze e cila në thelb nuk të respektoj. Sepse ti vajte me aktrim, ti vajte për aktrim, ajo morë vesh që ishte loja jote. Po kush e kuptoj, po. Ajo doli fare nga vetja drejta saj, bëj çfarë doje. Nuk është se domethënë që tëm nuk e prisja, nuk e njoh atë zonë. Nuk e njoh që të gënjej kot me u bë hipokrit. Por mua më ka pëlqyer vetëm mënyra se si ti e mbajte presionin. Nuk e ha presionin unë. Jo, e mbajte. Presionin e mbajte, pse? Sepse mënyra se si t'u drejtuan ishte pak vulgare, në thelb. Ishte më keq se çfarë fola unë. Sipas teje. Ti fole me arrogancë. Nëse unë bëra një gabim, ata e trashën? Faj. Domethënë gabim me faj. Po e prezumojmë që jote nuk ishte gabim sepse ishte një skenim. Pra ishte pjesë e aktrimit. Do të bëj një pyetje? Po. Tani kur ti nuk e njeh dikë, sepse unë kam parë një episod me vërtet atij emisioni, se nuk është se shkova domethënë. Të betohem unë profesorin nuk e njoh me emër. Atëre, unë nuk e kam parë me profesorin, por këtu nuk më lan të sqarohesh. Unë e kam parë me dikë tjetër, ka qenë Blendi Mane. Po. A kupton? Domethënë e kam ndjekur si gjë, nuk është se vajta nga hiçi bum atje, por nuk e kam parë me profesorin, dhe profesorin me vërtet nuk e njeh, nuk është se ja thash domethënë për në fakt unë që doja të kapesha, nuk doja të kapesha me profesorin. Me kë doja të kapesha? Kisha qef me shqipen, por që shqipja ishte... Shqipja u tregu më inteligjente, bravo i qoftë. Absolutisht, dhe unë e kam falenderuar shumë dhe pasi kam mbaruar Shqipja është vajza e parë që ishte aty. Vetëm ajo më ka përkrahur. Po, se unë se njoh showbizin është. S'ka problem. Shqipja më ka përkrahur dhe unë me thënë drejtë nuk e prisja, se unë doja që debatoja pak me të, sepse më pëlqen për tipin që ka, unë jam pak a shumë tipi shqipes. Është tip e drejt për drejt, eksplozive dhe ti thot gjërat ashtu siç janë. E kupton? Ti je i drejt për drejt sot është pak e vështirë. Janë domethënë të rrallë njerëzit që janë të drejt për drejt. Më shumë janë me lezet se sa me tamam. Por që mua më pëlqeu pjesa e profesorit që e mori me sportivitet. Na Beradja babuç, se ka probleme. Profesori po, e mori me sportivitet. E mori me sportivitet sepse profesori në fund ditës mbetet një gentleman, është i burri pjekur në moshë. Po, e vërtetë. E kuptoj që, okay, vajza është më e re, mund gabosh. Faj do t'i ngeli profesorit nëse do të hidhej ty, për këtë ti je bindur, sepse gjithmonë gjykohet ai që u tregua smart. Gjithmonë gjykohet ai që është më i madh, më i pjekur. Po. Kupton, mosha jon duhet të jetë e pjekur. Po mosha e profesorit është, domethënë, po mos t'jesh i pjekur është problem. Kurse te neve edhe ndaj, hajde do rritet rrugës, do piqet rrugës, se është mosha vetë e tillë. Pastaj vajzat, hiq atë vajzën e parë shqipen që ishte shumë adekuate me qëndrimet e veta, po studionte dhe shumë vajzë inteligjente goca, nuk e njihja, po bravo i qof për inteligjencën që ka. Dy gocat e tjera donin me kap në spektrin tim, mund t'ia fusun kot. Me kap primin. Jo, bravo. Me ka primin. Bravo, kjo është me ka primin. Kjo është plako. Domethënë donin me u bë qershia e publikut. Domethënë nuk ka vajza më të mira. Ofenduara pa qenë të ofenduara. Nuk ka vajza më të mira se këto, morali dhe jeta e tash. Tani morali nuk ka ngelur t'jepet në televizor, në para. Po edhe ka ngelur, po jo në atë lloj mënyre.
Morali, mami, babi, liria dhe sokoli, mos më folti mua, mos më pyeti mua. Tash e marrë të mira, kupton, kemi ardhur në televizion për me bëu show. Po, e vërtetë. Ai lloj televizioni, ai lloj rubrike është show business, show. Po. Pra vin këngëtar, vin njerëz, vin aktor, vin në teatrit. Që nga emri show me tregim me biznes, tregim për biznes, po. Ti nuk mund të prezesh dot tani që ti jesh aty si skolastika. E vërtet. Domethënë që të vesh në akademi shkencore dhe të fillosh etika e të folurit, ti e di listën përpara se kush është profesori, kush është pendi, kush është bulti, kush është tjetri, ti ke vajtur në emision si shumë tjerë, ke plasur atë tënden e bla bla bla. Tani ajo që më pëlqeu mua ishte karakteri që tregove, që bravo të qoftë, prandaj sot je këtu. Dhe dyta, faleminderit shumë për ftesën. Lutem. Dhe dyta është më preke pak pjesën e familjes. Po. Unë e bëra parantezën time që në fillim që nuk hyte ka ta njerëzit që më pëlqejnë këto historitë me lot, por ajo që më pëlqeu te ty është që ti nuk e zgjate. Edhe pse mund të kisha mundësinë ta pompoje, se në fund ditës po e shesin njerëzit histori dhe të paqenat vetat. Kështu me dhimbje, dhuna, më dhunoja i mashkulli, unë e desha, ne të gjithë e dim që ajo është eskort, po pas ka rënë dashuri dhe dhe eskortat bien në dashuri. Bien. Njerëz janë në fund ditës, çdo njeri e zgjedh atë jetën ta jetojë. Gjithë bien në dashuri. Shiko, por mos një eskort nuk do zgjidhë kur një djalë me integritet për të dashur, në probabilitet. Jetës nuk i diet asnjëherë. Probabiliteti 5% a 10% a ka, po 90%. Shiko, çdo njeri që është në atë pjesë të eskortës nuk është se është bër, mendoj unë eskort nga qefi. Nuk i diet se si mund të ketë ardhur jeta. Nuk dua të gjykoj njerin në këtë pjesë. Mirë, mami im që ka pasur vështirësi, mami jo që ka pasur vështirësi, një sekond tash. Mama tona kanë qenë brez tjetër. Është bërë dhe në kohën e mamave tona, por nuk ka qenë kaq publike sa është sot. Dale pak, se ka qenë probabilitet, më thënë përqindshmëri shumë e vogël. Po. Po ti heqë mamat me qenë se pas ka argumentin e brezave ty. Kam unë mikesha si shketi mikesha, të ndara nga burrat, po edhe me probleme ekonomike, që punojnë si kafsh për t'ja ngritur kokën atij djalit apo vajzës që kanë. A kupton, kafshë me nder që ta lësh me 50 burra ti vendos rreshtore. Edhe nuk i bien se të gjitha e kanë të mundsinë sot me qenë femër. Kaq gishtin ti i ke rresh 50 veta. Shpendim. Nuk ka mos ma justifiko këtë e marrë të mira, ajo e solli jeta, se jeta edhe mua më sjell jeta, vështirësitë e mia të merresh me mall. Çdo njeri ka vështirësitë e veta dhe ka luftrat e veta në jetë. Nuk kemi të njëjtat luftra. Ti ke një luftë me këtë stirolapsin, unë mund ta kem me këtë statujën, po e zëm shembull, nuk ka lidhje ajo. Puna është këtu. Edhe un kam një fëmijë për të rritur dhe po e rris vetëm. Po. Po kjo nuk do të thotë që do thosh po dhe ti pse s'e bëre eskort. Unë kam një profesion që kam investuar kohë tek ai, kam investuar gjithë rinin time, e kam dashur atë profesion dhe bëj me shumë dashuri. Ai sa mundem, po bishem që të eci përpara. Por konkuron me Whitney Houston. Me Whitney Houston është vetë tjetër. Unë jam tek muzika popullore, jam për popull. Ti je komerç, ti do me bë para motor. Nuk ke ti çdo njeri nuk i diet se si mund të jetë vën lakun në fytyrë. Unë njoh shumë goca të mira, po ta them kur them goca të mira me bagazh, me shkollë, që i kam njohur jashtë shtetit. Vajza domethënë që po ti shikoje në lokal, thoshë ti kjo është e degeneruar. Është o zot ç'është kjo më? Ç'është kjo? Domethënë i vije një, nuk e di çfarë lloj epiteti mund t'i vije. Po ta shikoje ditën, ishte një vajzë shumë e qetë që ulej në një kafe për shefin e saj dhe lexonte një libër. Gocat e natës, a? Po. Njohun shumë të tilla, ta them sinqerisht të pjesë. Pra për zgjedhje pra. Domethënë, është një zgjedhje që një njeri e bën për të arritur diku. Se çfarë zgjedhje bën çdo njeri është për veten e tij. Nuk e kam këtë kjo pjesa që shikon nëse nuk i ul kokën fëmijës. Në fund unë nëse bëj një zgjedhje në radhë të parë bëj për veten time, nuk e bëj për fëmijën tim. Tu ndajena bashkë. Jo, nuk ndahemi. Tu ndahemi bashkë. Rrugët tona ndahen këtu. Tu rrugët tona ndahen, domethënë në ide po njëri. Çdo gjë që njeriu bën e bën për vete. Unë mendoj pastaj kalon tek sakrifica për fëmijën. Se prindërimi, shiko, unë jam unë, pastaj kam sjellë në jetë një fëmijë. Nuk mund të them unë që shiko. Pra, po prindërimi është një gjë shumë fisnike, shumë bioorganike. Pra prind ti bëhesh pasi fekondohet X-i me Y-in. Pra veza me spermatozoidin, shkencërisht. Pra këtu nuk ka asnjë lloj gjëje hyjnore përposa se një gjë njohurie bazike që kemi. Po. Ndjesia e prindërimit është shumë hyjnore. Domethënë se vetmja herë thot Freudi, me dhe shumë pas rendës të Freudit, Jungu e bla bla bla,
që njeriu do më shumë një njeri tjetër se sa vetja. Nuk po vënë dyshim dashurinë e prindit për fëmijën. Ta mbaroj pak logjikën. Që do të thotë, këtë Jungu dhe Freudi e quajnë psikopati. Psikopati është fakti që ti do tjetërin shumë se sa veten. Ktu hapet dhe mbyllet, pra ti me të vërtet bën për veten tënde. Ti mos i lë gjëra mangut, pra mos kalo te pjesa e po harroj veten time se do rris të fëmijën. Se ashtu nuk je nuk je as e dobishme për fëmijën. Por që ti jeton për mos t'ia ulur kokën atij fëmijë, për mos të mi kriju trauma, sepse nuk është problemi se ai doli gjak, ai do që gishta si gashi. Problemi është ai i ke djegur në qark në tru, që ati do t'i amplifikojnë dhe do t'i dalin më vonë. Po. Dhe më beso, në çdo moment, çdo sekondë që ne po flasim këtu me njëri tjetrin, ka njerëz që po marrin vendime. Është zgjedhja jote personale të bësh sakrificën dhe ta shtrish në kohë suksesin, apo ti je tek fast foodi, je te easy money. Kjo pastaj ka të bëjë me forcën e karakterit. Por zgjedhja jote të formson edhe karakterin tënd pastaj. Shpendi, dëgjoj Adon. Ka edhe njerëz që janë rritur shumë keq. Po kam. Do të thënë, po flasim për periferitë e vendit. Janë rritur shumë keq. Mund të jenë të bullizuara, mund të jenë të traumatizuara, mund të jenë të përdonuara dhe nuk kanë treguar kur asnjëherë. Po. Dhe këto e ka, domethënë, kur ka ndodhur kjo gjë, e ka shtyr që të marrë një vendim të keq për veten e vet. Domethënë, të marrësh një vendim të gabuar për të arritur diçka të mirë është gjithmonë është konfliktuale, është një konflikt që njeriu ka ndërmjet vetes. Mendoj unë. Jam shumë shpresë plot, sepse njoh njerëz, njoh dhe veten time, që në krizën ekzistencialiste, në krizën ku çdo port të mbyllej, në krizën kur ti kishe marrë shkollën dhe thoshe ç'a ti bëj këtë diplomës ti pi lëngun. Po. Ç'as na ka vajtur në përmendje. Me e lënë Shqipërinë, me ju fut Malavitës, botës errët, e gjitha me radhë. Nuk është se nuk kena pasës oferta, nuk është se gjithmonë mjafton ta kërkosh se e gjen një ofertë do të vi. Është ai problemi që me veten tënde largpamësia, ku do më çoj? Ku do të shkoj? Ja se i fitova 5 lek. Ja i mbyll ato 2 borxhe që kisha student. Ja po merrem me këtë lloj pune. Ku do më çoj kjo? Mbyllja e borxhit është shumë e rëndësishme në jetë. Po pra, po ku do më çoj kjo? Po nëse mbyll borxhin nuk i di çka ka rezervuar vetë për ty. Dhe fillon i futesh gjës drejt, gjës që ti e shef vetëm pasqyrë dhe thua e shef vetëm me respekt. Do të bëj një pyetje. Patjetër. Je dakord me një shprehje fetare që thotë diçka që ti nuk e pëlqen dhe që të duket e dëmshme dhe që mund të jetë e dëmshme është e dobishme për ty dhe atë që ti e do dhe që mendon se është e mirë dhe është e mirë nuk është për ty. Domethënë ajo që është e dobishme dhe pse mund të jetë e keqe, është e nevojshme për ty. Domethënë ti ke nevojë për atë që dhe pse është e keqe për ty. Po kjo për shembull kjo është një alegori që ti e ke lexuar në Kur'an dhe alegoria e Kur'anit tani neve na duhen 3 podcaste tjera për të nxjerrur ty. Jo, shkurtimisht. Po jo, po s'mund ta jap dot përgjigjen se kjo është pyetje për bër. Po kjo është pyetje për bër, nuk mund të japësh për. Po absolutisht po. Për pacientët tanë. Absolutisht po, sepse unë e di shumë mirë që një ikje jashtë nuk do ishte është shumë e dobishme për mua. Mbase nuk është e mirë për mua, por mua do më bëj mirë, sepse jemi në trajtimin afat shkurt dhe afat mesëm apo afat gjatë, dhe ana sjelljes. Por kjo është filozofi më vete. Pra, po flasim për vese, po flasim për huqe, po flasim për dëshira. Nuk po them që ti ta kthesh vesë. Nëse ti e kthen vesë pastaj dhe ti ke bërë pjesë të jetës tënde dhe nuk mund të dalësh, ajo është komplet. Unë jam me atë parimin. Unë jam me parimin shumë të thjeshtë. Unë jam besimtar në Zot. Po. Mbase as besimtar nuk jam, unë e di që Zoti ekziston. Jam në agnosticizëm. Jam gnostik. Beson të jeta për teme? Absolutisht po. Do të thotë që ekziston jeta për teme. Absolutisht po. Si me besim çaj e musliman? Musliman po, musliman bektashi. Bektashi, o bektashi o musliman. Bektashit nuk janë sekt fetar, janë terikat. Nuk janë fare sekt. Sepse nuk kanë një libër të shenjtë rryma dhe nuk kanë. Po pikërisht prandaj thën bektashi musliman se neve operojmë me Kur'anin.
Kemi Kur'an, ne nuk e mohojmë Kur'anin. Po. Ne thjesht jemi rryma mistike e Islamit. Pra është një rrymë që futet te misticizmi. Por kjo do shumë. Ti beson te këta baballarët e shenjtë? Unë besoj vetëm Zot. Jo, po them për këto që janë trajtuar. Nuk besoj unë tek asnjë lloj njeriu që është si unë. Unë besoj tek fuqia divine. Fuqinë divine e kemi brenda vetes, fuqinë divine e kemi në ëndra kur na flet të ndërgjegja. Pra Zoti për mua thën shkurt fare është ndërgjegja. Ai zëri brendshëm që mua më flet. Është vërtet. Kujdes to, kujdes atje. Jam shumë simpull unë për veten time, nuk se sa më shumë ta komplikosh fen, aq më shumë i largohesh Zotit. Këtë ta kesh parim. Shiko, feja është e bukur përvaret se kush ta shpjegon. Mos se vetja. Nuk ka kusht as hoxha, as imami, as i lëgjoj. Ulu aty. Nuk i beson. Ulu aty edhe lexoj vet. Un kam lexuar Kur'an shumë. Po. Për çefin tim, për çef shpirtit, as për t'ia predikuar njerëzve as i lëgjoj. Çfarë ndjesie ti jep Kur'anit ty? Paqe. Paqe. Domethënë edhe është libri më i rëndë që kam lexuar sepse më konsumon nga nervat. Pra nëse unë konsumon energjinë? Po super energji sepse shumë i vështirë, ka shumë alegori. Domethënë Kurani asnjëherë nuk e lexon ashtu siç e lexon vet parti. Po. Edhe çka kam kuptuar unë është unë kam lexuar El Namen mbi 500 herë. Kam El Kefin 500 herë, Bekaren 500 herë. Në të 500 po, më e gjata, me 200 Lopa. Po bravo, 248 mos gabofsha ajete. 249 ajete. Pra, mos gabofsha dhe unë. Po s'ka problem, është mbi 240. Unë jam duke lexuar këto kohë, mbi 240. Po, ta pranoj Zotin. Amen, faleminderit. Ka diçka modra ime. Unë aty kam kuptuar një gjë të re çdo herë që e lexoja. Çdo herë që lexoja kuptoja një gjë të re. Ajo shpreha që një libër duhet lexuar 7 herë që ta kuptosh si është, beson që ka dalë nga Kurani? Besoj se po. Dua ta besoj që po. Unë besoj që po. Dua ta besoj që po. Sepse Kurani sa që ti rikthesh zbulon diçka të re. Po dhe Bibla me shumë mundësi ashtu është. Po. Edhe Torau me shumë mundësi ashtu është. Edhe Josef Fusheja po ta lexosh ashtu është. Edhe ky libri po ta lexosh ashtu është. Pra çdo libër e ka magjinë e vet, sepse ti nuk e koncepton dot aty. Por unë kam kuptuar një gjë, nëse ti do me që se prekëm temën e besimit, nëse ti do me e kuptu me të vërtet diçka, lidhe me Zotin është vertikale, nuk ta mundson dot asnjë lloj njeriu. Pra, hoxhët, religioni, klerin përgjithësi, katolik apo musliman, budist apo konfucianist, taoist, quaj si duash, se duhet i përmbledh të gjitha fet. Po u ngrit në stadin e klerit, pra institucioneve fetare, imamit, kadiut, priftit, kardinalit, fratit e gjitha, të largon nga Zoti dhe duan të marrin në drejtimin e vet, pra të fuzen në rrymën që ata duan, sepse ti u duhesh. Absolutisht kjo lloj gjëje krijon një lloj balance, sepse jeta do ishte kaotike. Pra besimi është gjë e mirë për aq kohë sa njerëzit vetëm shtohen dhe duhet të ketë një bosht moral shoqëria. Ekziston apo nuk ekziston ai bosht moral? Se tani po futem trajtim filozofik, duhet ta ketë një bosht, sepse pa bosht ne jemi eter. Jemi, si thot Hobbesi, lufta njeriu kundër njeriu, do haj njeriu. Pra s'do ketë më asnjë lloj gjëje. Por ka diçka. Ti kur vete dhe falesh, ma i drejtohesh vertikalisht Zotit? Vetëm Zotit. Të them një gjë. Po. Me që jemi në muajin e shenjtë Ramazanit. Po. Është e çuditshme. Është viti i dytë që unë fal teravit, nuk e kam ditur se çfarë janë teravit, edhe pse kam gati 12 vjet që agjëroj, nuk e kam ditur se çfarë janë teravit, sepse unë kam hyrë në fe, është bërë dikush sebeb që unë të hyja në fe. Po. Por që fen e kam mësuar siç edhe ti vet. Lexim librin, faljet, njërin, tjetrën. Për sa kohë duhet ta lexosh Kur'anin që ta përfundosh brenda muajit Ramazanit, duhet diku tek 30-40 faqe që ta lexosh plotësisht ose 60 deri në 100 faqe në ditë që ti rikthehesh. Edhe një herë ose 2-3 herë brenda muajit Ramazanit, por është një gjë e çuditshme ti shpëndeti. Unë sa herë që falem qaj. Unë e përjetoj atë faljen, qoftë nëse jam në namaz me xhamat për teravit, qoftë nëse jam vetëm në shtëpi. Dhe kjo më ndodh vetëm në muajin e Ramazanit. Unë do të bëj një pyetje ty tash. Po. Se ka ndruan pozicione. Jo, s'ka problem, podcasti është, ky është podcast bisedë. Pra le të edukojmë pak pacientët që formën e vërtet që duhet ketë podcasti. Podcasti është real talk, real talk, nuk është unë ty të kam vendosur sepse ti nuk je në pyetje këtu.
ti je për një bisedë. Nuk e di, nuk e di nëse pacientët bëjnë biseda me njëri tjetrin dhe vetëm njëri vetëm pyet, tjetri vetëm përgjigjet. Kështu që sa mund të jetë edhe kjo. Mund të jetë edhe kjo, çfarë ndodh në Shqipëri. Shiko, çfarë dallimi ka sipas teje ndërmjet Kuranit dhe Biblës? Pse thuhet që Kurani është fjala e vërtet dhe Bibla është deri diku e deformuar? Po kjo nuk ka të bëjë me, është vetëm fjala e vërtet, sepse tani ne me të vërtetë jemi musliman. Po. Neve nuk e mohojmë Isain, Jezuin, i qofshin fal. Pra nuk këse ne mohojmë profetin, ndryshimi midis. Nuk i mohojmë fare profetët. Ndryshimi midis katolikëve, ortodoksëve dhe muslimanëve është neve quajmë profet, këta e quajnë i biri i Zotit. Pra ne ne themi që Zoti nuk ka bir, fëmijë, prind apo diçka tjetër, ai është krijuesi i të gjitha gjërave. Është diçka jo njerëzore. Dhe Isai ose Jezusi është rob i dërguar i tij në mënyrë njësoj si të gjithë profetët. Më i preferuari ka qenë. Po. Edhe në Kur'an quhet është Isai, është profeti më i preferuar që i ka dhënë fjalën Zotit. Problemi është këtu tash. Ta kalojmë këtë sepse duhet, këto janë tema shumë delikate, që s'mund të flasim idiotësira si ta vi. Ky është një nga ndryshimet që ka muslimanët me katolikët, me krishterët më saktë. Po. I biri i Zotit apo profet. Iku pjesa e parë. E dyta, mënyra se si është ruajtur Kurani, që dhe këtu ka në betejën e Qerbelas në Mosgabofsha, po, ka pasur një përplasje midis Imam Aliut edhe ma thoj pak emrin e pasardhësit Ebu Bekrit, që profeti alayhis salam, i qofshin fal, thoshte Kurani duhet mësohet me vesh. Domethënë duhet mësohet e duhet këndohet që mos të harrohet. Dhe mos ta lihet shkruar se do të transformohet. Sepse dinte kishte diturinë, kishte dritën ai brenda vetes, se Bari ka qenë profeti jon, nuk se ka qenë djalë bramanësh. I transformojnë njerëzit gjërat ashtu siç duan. Bari ka qenë. Dhe kjo ka qenë që në atë kohë është tek sot. Bari ka qenë tregtar. Se njerëzit nuk e njohin profetin, as nuk se njoh, po ideja është nuk e njohin në thelb. Me sa kemi lexuar historinë e tij. Dhe pastaj plasë një luftë midis kalifëve, e bla bla bla, u krijua Kurani në kundër fjalës së Muhamedit alayhis salam. Qofsha unë i gabuar, të më falin gjithë besimtarët nëse jap në informacion të gabuar, po kështu e di, nuk e se po e transformoj se duan. Dhe u mor gjethet e fikut, atë gjethet e palmave dhe shkruajtur. Këtë librin e vjetër e ka ruajtur një familje që është direkt linj gjaku me profetin. Dhe ruan sot e kësaj dite e njëjta familje prej 800 vjetësh apo 900 vjetësh e ruan e njëjta linj gjaku familje Kuranin, e vërtet. Po. Dhe Kurani nuk del dot pa, si të mund të këshillin e mbikëqyrjes Arabisë Saudite me sultanin e madh. Vetëm ai e jep verdiktin se do jepet Kurani apo s'do jepet, si do shkruhet Kurani për gjithë botën. E vërtet. Problemi me Biblën në gjuhë të ndryshme dhe e humba të kuptimin e saj që ka. Normale, sepse gjuha arabe është e veta, është gjuha shkencore nga arabët. Kjo lloj feje ka lindur në Arabi. Është gjuhë shkencore. Gjuhë shkencore, ka nxjerr dhe numrat që ne përdorim janë numra arabik. Pas 1192 janë numra arabik. Po janë gjithë. Është fitore e vetme që kryqëzatat bën lindje. Midis kryqëzatat, po të kesh njohuri historike, midis kalifatit dhe kryqëzatave ka ndodhur 15 kryqëzata, ne njohim vetëm 7, e 8 ka qenë vetëm me fëmijë dhe janë gjithë masakruar sepse kanë mbaruar burrat. Mbaruan burrat e Europës, se u vranë gjithë në luftë. Po. Dhe çfarë morën? E vetme fitore që morën kryqëzatat ishte mjekësia, astrologjia, astronomia, numrat, e gjithë me radhë, sepse këta ecën akoma në Europë, ecën me numrat romak. Dhe morën numrat arab, morën nga mjekësia arabe, nga botanika arabe, nga botkuptimi arab, sepse arabët, ndryshe nga që njohim neve, janë racë shumë e avancuar dhe shumë inteligjente. Jam dakord. Po shumë njerëz, po disa ta mbaroj pak tani, që ta nxjerrte Bibla, pse thuhet kjo. Tani Bibla ka një problem. Jo Bibla. Libri. As libri në thelb. E ka besimtar, kleri. Sepse ka pasur shumë skizma. Të tipit. Në 1054-ën u nda ortodoksi nga katolicizëm. U nda, do të thënë, arqipeshkvi i Konstantinopolës me papatin. U bën 2 papate.
Po pse u bën dy papate? Një sekond. Sepse u ndan tek pjesa e s'duhet të ketë pushtet papa kaq shumë, gjua greke gjuhë zyrtare, jo gjua latine. Jo po neve martohemi, juve s'martoheni. E bla bla bla. Janë disa gjëra që quhet skizma e madhe kjo. Filloi në shekullin e 15 kalvinizmi, luterianizmi, protestantët. Që u ndanë këta në kalvinist, luterian, anglikan me Henrin e VIII. Duke krijuar kaq shumë rryma që në thelb kanë njëjtin bosht, katolicizmin, kryqin, besimin te Jezusi dhe mandej dhe te Zoti, krijuan edhe literaturën e tyre. Dhe sot ke Bibël sipas Gjonit, Palit, Shpendit, Adës, Bulkthit, gjithë me radhë. Dhjata e re, dhjata e vjetër plus 56 libra të tjerë që nga Dhe ka diçka, unë kam parë një dokumentar që si ka mundësia bone që është shkruar për Krishtin 150 vjet pas Krishtit. Botimi i parë që flet për Krishtin është 150 vjet. A mund të jetë bashkëtues një njeri që ka shkruar 150 vjet pas? Domethënë, a mund të jem unë bashkohës me Fishtën? Ja. Po s'mund të jem, unë mund të flas për Fishtën, ti futem tani, marr Ardit Bidon telefon, ti thon vlla, më hap gjithë arkivat për Fishtën që ti lexoj, mi e Arditit aksesin për të futur në arkiva, vetëm në Itali gjitha, por unë transmetoj. Pra, unë bëj interpretimin tim mbi interpretimet e fakteve. Po nuk është se kam jetuar, ta di që Ada ka veshur sot këtë kapele me New Yorkun, kishte pak myk të thonjt, ka djali 12 vjeç, ka këto, do të thënë nuk di këto detaje. Nuk di këto detaje. Se bëj shaka, se ta thash për ide. Pra, kjo është idiocia që neve na çon në ndarje. Nuk ka libër më të mirë apo libër më të keq. Ka njerëz që kanë deformuar besimin e tyre, gjë që po ndodh edhe me Islamin sot. Pra, këta që quhen Islami radikal, këta nuk kanë lidhje me Islamin, saç ka kali me astrofizikën. Skënderbeu me laptopin. Edhe Skënderbeu me laptopin. Zero. Shiko, unë kam përshtypjen që janë libra që janë të avancuar. Absolutisht po. Domethënë se ka munduar diçka në Bibël, është plotësuar në Kur'an dhe është vulosur përfundimisht. Absolutisht po. Ama Kur'ani për mua është 100% real. Është domethënë është komplet ajo se si funksionon jeta, se si duhet të shkojë jeta. Mos e hiq të drejtën një besimtare katolik. Absolutisht jo. Që të drejtën. Jo, absolutisht. Libri më i mirë që ka lexuar është Bibla. Mos flasim për interpretime. Kjo është dashuri mbi. Edhe unë kam lexuar Biblën, po jo sa kam lexuar Kur'anin. Kjo është dashuri mbi. Për shembull, shiko, unë do të bëj një pyetje tjetër të fundit, ta mbyllim për punën e fesë, se mos ta zgjasim shumë. Feja është patjetër. Pafund. Patjetër. Në Kur'an është një shprehje për pasurinë. Domethënë kur vdes për shembull babai, e zëm shembull larg qoftë. Pasuria ndahet në këtë mënyrë. 1/4 i takon vajzës. 1/2 e pasurisë i takon djalit dhe 1/2 përsëri i takon, ose 1/4 i takon bashkëshortes. Po. Domethënë të ndjerës që 1/4. Po. Tani katolikët nuk e kanë këtë ndarje. Se thonë që vajza e ka pasurinë tek burri. Po. Nëse vajza ka pasurinë tek burri, po te babai çfarë ka? Sepse kjo është një nënvlerësim i femrës. Në katolicizëm, ku ka lindur katolicizmi? Ta kthej përgjigjen në pyetje. Vetëm një sekond, ta mbaroj pak. Nëse themi që femra nuk ka pasurinë e babait dhe në veri të vendit kjo është shumë e theksuar. Po flasim në Puk, në Mirdit, vendet që janë më shumë të katolike që mbajnë religionin katolik, domethënë në vend. Është e theksuar kjo pjesë që vajza nuk ka pasurinë e babait sepse ka hisën e vet të burri. Ndërsa në Islam thuhet që vajza ka pasurinë e babait, por nuk ka sa djali. Djali ka 1/2 dhe jep arsyen pse ka 1/2, sepse djali ka përgjegjësi për nënën, ka përgjegjësi për familjen që krijon dhe për familjen që vjen dhe për motrën nëse ka motra. Ndërsa vajza nuk ka përgjegjësi për të mbajtur nënën, vllajin, tjetrën me radhë, por atë para ose atë pasuri që trashëgon nga babai e ka vetëm për të kujdesur për veten e saj. Pyetja? Dallimet pra. Vetëm po ta kthej përgjigje me pyetja. Ku ka lindur katolicizmi dhe ku ka lindur muslimanizmi? Do bëjmë pyetje me pyetje. Po kjo është pra, do të thënë kjo pyetja ime ta ka kthyer përgjigjen ty. Perëndimi atë lloj kulture ka. Pra po ta shikosh historinë e perëndimit edhe martesat mes mbretërve. Për feminizëm, për barazi gjinore. Po shikoj. Se thonë që Kurani nuk ka barazi gjinore, femra është mbuluar, është kështu, është ashtu, është andej këtej. Ajo nuk është barazi gjinore. Kjo tek drejtat e femrës është njeriu. Po s'është fare, ajo nuk është barazi gjinore, ajo është equity. Nuk di ta përkthej në shqip.
sepse barazi për këtë, sepse neve kemi një Xhaxhi Enveri. Na ka lënë pak. Jo, Xhaxhi Enveri na vrau çik gegnishtën. Na kupton? Pa dashje. E vrau dialektin më të bukur që mund ajo gegnishtja ajo mund të hapte thesare, po të përdorej sot, sepse është gjuhë shumë e vjetër. Më thënë dialekt shumë i vjetër, daton nga shumë herët dhe na ka krijuar të shqipen standarde, as to skrishten. Po jemi standard, jam dakord. As to skrishten, as gegnishtën, që janë dy vlera. Na e krahasitit na krijoi këtë idiotësi që kemi. Ti je dakord për këtë gjë? Që femra kjo është equity. Domethënë ti merr aq sa të duhet. A kupton? Pra, jo, s'është equity kjo. Equity. Sa të duhet, sepse ti nuk po e merr në katolicizëm këtë gjë. Femra e merr 1/4 për flas për Islamin. Po pra për Islamin ndarja është 1/4 ta merr për vete. Po ta sqarojmë tani. Në Islam thotë që femra është e nënvlerësuar, është e izoluar, njëra tjetra në radhë. Varet se kush e thotë. Shumë njerëz. Po varet se kush e thotë. Shumë njerëz. Po mërzitesh nga idiotët. Jo, absolutisht. Por mua thon tër ditën që unë jam shumë e lumtur. Paguan Sali Berisha aty. Jo, nuk e kisha. Po marr lekët e djalit Sali Berishës, po e kam gjuhë nga shoka, kupton? Ti po t'ja vllai sa të marrë këto. E kam gjuhë nga shok. Që ti paguhesh nga tjerët. Domethënë shiko, bagazhi është gjë tjetër pastaj. Unë po them ku është ajo balanca. Pjesën e fes, po ta mbyll me një shprehje të Jezusit madhështor. Na godisni me gur, sepse me ato gur që juve po na godisni, ne do krijojmë kisha. Let godasin modër. Neve do t'i marrim gurët. Special kush të hap gropën ti bën pallat. Edhe do bëjmë pallatin tonë. Fjala i muhabet, ai që ka gropën ti bën pallat. Ata që flasin kundër kësaj gjëje në Islam, janë disa njerëz malinj, të cilët të paguar ose jo. Për mua, të udhëhequr nga arsyeja e paras apo nga urrëtia, fillojnë të shajnë diçka pa e njohur, sepse Kurani duhet ta njohësh, pastaj të flasësh mbi Islamin. Absolutisht, që po jo vetëm Kurani, por çdo libër. Po edhe Biblën duhet ta njohësh edhe pastaj të japësh mendjen ti për katolikët e për gjitha merrave, kupton? Se dalin këta gjithologët, këta qinçat që na janë shtuar nëpër media, nëpër shoqëria, nëpër gjona. Feja është dashuri. Neve kemi në Kur'an është i pjesë, e ka dhe Imam Aliu. Vinë në i xhami hebrenj, se unë urrej njerëzit që thonë çifut, është idiotësia më e madhe, hebrenj. Pse? Është pejorative. Është e rëndë? Po jo fare, nuk e di pse ti thosh fare aty çifut e gjitha si më thon mua që frez, se jam i Kosovës. Nuk ka shanse në botë. Po. Po pra nuk ka shanse valla. Ose do t'i flasësh tjetër ta heqim këtë racizmin, të luftojmë që të hiqet racizmi, ose nuk kemi bër, po bëjmë një vrim nuaj, hajde të jemi edhe ne si të tjerët. Pra, kanë vajtur hebrej, kanë vajtur katolik, edhe musliman. Muslimanët që e pyesin imamin. Po këta kanë ardhur në xhami dhe po luten si po bëjnë adetet e tyre me pak fjala, kupton? Çfarë do t'i bëjmë aty, heqim aty, vrasim aty. Se janë të ndryshëm. Përgjigja që i jep imami, apo i falet njëjtit Zot? Po, atëre lejt bëjnë si duan, apo i falen Zotit njëjt me neve? Një Zot ka, Zotit madh i falen gjithë, se i falesh ti duke ulur në tokë, se ja bën si katolikët që vën luten, se ja bën si hebrejnë, si Buda, apo se ja bën si Buda, apo si Konfuci, të gjitha në thel fare, ta po i flasin Zotit, krijuesit. Kaq, mbyllet feja. Feja është dashuria, valla. Unë përqafoj një fe për të fal dashuri, nuk përqafoj fe për gjetur dividenca me ty. Mo nuk më duhet feja për gjetur dividenca me ty. Më kupton shpendin? Për të gjetur ndryshime midis ne dyve, gjëra që na ndajnë, nuk ta duhet as feja si lloj gjëje, e gjen direkt. Problemi është do të gjejmë një gjë që na përbashkon apo jo. Kjo është. Qofse ti shkon te urrëtia do gjesh. Absolutisht, çfarë kërkosh? Qofse do të shkosh te dashuria, njeriu merr atë që kërkon dhe meriton. Pastaj për sa i përket feminizmit, kam unë një pyetje për ty. Më thuaj. Si e shef ti këtë feminizmin që po trumpetohet në media shqiptare, në botën publike shqiptare? Ose një gjë nuk e di sa të interesante do duket. Unë kam një djalë. Po. Dhe gjëja që bëj çdo ditë me të është që ti flas, ti jetë një djalë i përgjegjshëm, ti jetë një burr i sjellshëm, ti jetë i vendosur dhe i prerë në atë çfarë bën dhe në atë çfarë vendos për veten e tij në radhë të parë. Dhe për familjen që do krijoj nesër kur të rritet, por mbi gjitha për të është arsimi, është shkolla, atë që ai do të ndjeki, dëshirën e tij ku ai ndihet më mirë, por dhe në sjellje me një femër.
nuk kam qef që ai një femër ta shaj me fjalë nga më të ndyrat. Po. Por dhe nuk kam qef që një femër ta shaj djalin tim me fjalë nga më të ndyrat. Po. Mënyra se si po edukohen femrat sot është shumë e keqe. Unë një vajza që janë te klasa e djalit tim, janë të pa edukata. Më e them me keqardhje këtë gjë. Nëse ti do të jesh e barabartë me një burr që këtu ke bërë gabimin më të madh jetës tënde. Po, sa ke fut vetes njëra pa. Është gabimi më i madh. Është gabimi më i madh. Pse ti nuk je asnjëherë barabartë me një burr? Domethënë ti ke ca privilegje që një burr nuk i ka dhe një burr ka një privilegj që asnjë gjë nuk e ka, që ti nuk e ke. I kemi gishta. Domethënë janë ca gjëra që unë nuk e konsideroj asnjëherë vetëm barabartë me një mashkull. Unë jam mada, unë jam femër, mua Zoti më ka fal femër, nuk më ka fal mashkull. Okej, jeta më ka bërë të vështirë dhe që të bëj edhe burrin edhe gruan pa dashur vet. Nëse do ishte për mua, do bëja vetëm femrën. Nuk do ta bëja të merra vendimet për një mashkull apo ndonjëherë të përdorja zhargonin e një mashkulli. E kam bërë domethënë sepse rrethanat më kanë detyruar. A kupton? Por që brenda vetes, në momentin domethënë që kur ti nuk ke dikën në krah që të bëj atë rolin që duhet të bëj, normalisht që ti merr një rol që nuk të duhet, siç e kam unë në këtë rast, që domethënë po rris një fëmijë vetëm për shkak të mosmarrëveshjeve që kisha me ishin tim, por kjo nuk më bën mua një njerëz të keq. Apo nuk më bën mua që të humb feminilitetin tim. Absolutisht. Por që ka edhe një gjë tjetër. Në momentin që ti i thua një femre, ti nuk e pse gatuan, ti nuk e pse bën këtë, pse bën atë, pse njëra, pse tjetra. Më fal, unë nesër për çfarë do ta marr këtë vajzë për djalin tim? Për çfarë duhet të vi kjo në shtëpinë time? Nëse kjo bashk. Të lutem, nëse kjo vajza nuk kujdeset për djalin tim, që djali im të ketë një ushqim në tavolinë. Nuk kujdeset për djalin tim që djali im të ketë rrobat e pastra. Do të masakrojnë tash. Mua. Tani do të masakrojnë. Unë nuk e kam problem se më masakrojnë. Mua më kanë masakruar shumë herë dhe më kanë mbyllur rrjetet sociale, se u kam thënë meshkujve që nuk lahen, edhe për femrat kam thënë gjëra. Por problemi është këtu, nëse duam që të jemi realist, është kjo. Një mashkull kushdo qoftë, më i keqi në botë, më i miri në botë, nuk e di si mund ta përshkruaj, më kriminali, më burgaxhiu, më arroganti, në momentin që gjen një femër që kujdeset për të, që e pret me shumë dashuri, me shumë respekt, me shumë ngrohtësi kur vjen në shtëpi, ai harron çdo problem që ka pasur jashtë derës së shtëpisë. Harron çdo gjë. Sepse aty gjen ngrohtësinë, gjen dashurinë, gjen kujdesin, gjen tavolinën e shtruar. Dhe kjo është mënyra se si shumë, le të themi, kuçka, në thonjza, i mbajnë bashkëshortët e tyre apo shokët e tyre të jetës. Në momentin që një mashkull nuk gjen ngrohtësi tek ty, nuk gjen një rrobat të pastër, nuk gjen një ushqim të gatuar, gjen vetëm ty duke bërë thonjë, duke bërë live në TikTok, njëra tjetra, dhe unë kam bërë live në TikTok më vlla. Po unë mund të kem bërë live në TikTok dhe ndërkohë kam gatuar edhe për djalin tim. Nuk është një problem i madh. Po e bëj një live TikTok, shty kohën, më herët kam qenë çik më e fokusuar te live-et, se kam pasjetuar jashtë dhe s'kisha çfarë bëja rria gjatë kohës live në TikTok, por në momentin që ti deri diku, sepse shikon në TikTok nuk kanë ngelur më njerëz që mund të bëjnë diskutime me mend, po bëj vetëm sharje dhe ofendime. Lutem, unë nuk mund të dal dhe të ofendoj shpendin vetëm për 50 euro apo për 5000 euro. A kupton? Shpendin ose shoqëria me shpendin, e thon më troç, unë i vlerësoj marrëdhëniet që krijoj me njerëzit. Po. Nëse me shpendin kam pirë një kafe dhe shpendi më ka ofruar në këto fillimet e mia të kthimit në Shqipëri një emision. Po. Unë e vlerësoj këtë marrëdhënie që absolutisht. Është mirënjohja, Nuk krijoj shumë marrëdhënie me njerëzit. E kupton? Po ato pak marrëdhënie që kam, ato pak shoqëri që kam, unë e vlerësoj shumë në detaje. Në momentin që ti nuk e vlerëson një marrëdhënie që krijohet, në momentin që ti nuk e vlerëson atë gjë që ti të vjen, ti mos prit asgjë prej saj. Mos prit që tjetri të bëjë namin për ty, ndërkohë që ti nuk e bën asgjë për të. Mashkulli nga natyra është zgjuetar. Absolutisht. Dhe është ai që e dëshmon që jam unë ai që mbroj, që sjell, që krijoj, që zhvilloj. Po, provideri. Por femra është ajo që mbledh, grumbullon, shumë fishon, që kultivon, e të tjera me radhë dhe që i kthen me gjëra më të mira. Dhe femrat e tilla në kohët e sotme janë shumë të vështira për të gjetur. Po ta them vetëm një shembull shkurtimisht, që mos ta zgjasim shumë, sepse unë ai sa jam feministe, jam edhe maskiliste. Po. Nuk është se jam maskiliste sepse nuk i dua femrat, unë i dua femrat sepse unë femër jam vetë. Por jo femrat që bëjnë propagandë dhe nuk janë pjesë e asaj propagandë, nuk janë fare. Nuk ka, jo që ore, ke pasur jo më larg se në Big.
ishin feministe njëra ti, kështu pro feminizmi, ti shikosh në rrjetet sociale, për TikTok, Instagram, thua ti, këto paleste kush janë në shtëpitë e tyre. Ndërsa aty, ku e ku t'ja fusin njëra tjetrës, ku e ku të bëjnë skema, intriga, probleme, njëra tjetra të skualifikojnë njëra tjetrën. Ai shumë feministe janë se ja marrin burrin njëra tjetrës. Ajo po. Ajo domethënë është ja marrin burrin ajë mi feministët ajo shpreha, nëse fati im është në duart e tua, unë do të marr fatin tim. T'ja marrim tha burrin tha që mos të lodhet shoqja. Por që është problem ta them sinqerisht, në kohë që po jetojmë, unë njoh shumë goca që po të shikosh janë super yje. Po të rish në shtëpi me to. What the flesh. What the flesh. What the flesh. Where are you? O zot, ku është dritarja? Nuk dua të dal nga dera. Edhe direkt të krijohet ajo ide që e Red Bullit që të bën me kraje, domethënë thua po është e vërtetë, domethënë për një moment thua beson po Red Bullit bëka me vërtet me krah dhe unë mund të dal nga dritarja dhe tiki të fluturoj dhe mos ja shoh më bojën. A kupton? Një bëni reklam Red Bullit që se kemi. Ta presësh të që. I bëne reklam atyre që se na kanë ardhur. Jo, që nuk i kemi kërkuar. Po që mund të na vinë. Mund të na vinë në këtë rast. Nuk janë nga ata lloj tipash ata që vinë te neve. Shiko, se mund ta shfrytëzojmë këtë rast, nuk i diet. Nuk vinë te neve aty se. Po nëse ndodh që vinë. Marrin urdhër nga larg. Nëse ndodh që vinë. Po bëjnë sjellën një frigorifer. Po mirë, atë Bulta na duhet në një frigorifer na. Do ta shesim në frigoriferin. Na duhen 2 thot Bulte. 2, ti xhaxhi i marketingut të Red Bullit, 2 frigorifer. 3 se. Të lutem. Se i sill edhe me 2 copë mrena. Jo se pi. Nuk e pite. Jo, e kam lënë, kam kohë që nëse kam pirë shumë. Bravo. Por që është problem. Më besoj që është problem kohët e fundit sepse femrat mendojnë një pjesë, jo të gjitha. Nuk mund t'i përfshijmë të gjitha. Mendojnë që TikToku, Instagrami, ekziston ajo jeta perfekte, nuk ekziston. Çdo njeri që del aty ka një jetë me probleme, me ulje, ngritje, ka shumë gjëra. Ka diçka. Unë jam qetur shumë herë si maskilist. Që nuk varet se për çfarë e quajtur si maskilist. Po që s'është fare vërtet, po jam qetur nga këta lloj tipash, domethënë të komunitetit LGBT, LGBT-ja, që më sulmojnë periodikisht. Kush të sulmon më shumë ti? Këta gazetare me gjitha, domethënë që un kam miq, kam biseksualët apo jo, kam shok përgjithësi. Homoseksualët më shumë, se nga që kam thënë diku dhe unë kam bindje, domethënë e kam neveria vëlla duke parë, domethënë fëmia im nesër pastaj me pa 2 burra që puten, e kam neveria më shpesh. Ore, un kam drejtën për të shprehur. Po, është fëmia im, është trashëgimtari im dhe di se si është dhe edukoj, absolutisht po. Pyes njëri fare tash, jo, kjo është, kjo mos po them ty. Nuk është puna pse ti po e bën atë gjë ti. Mos po them hajde djegim. Absolutisht jo. Po them hajde hapim krematoriumet i vrasim. Un po them nuk më pëlqen vëlla. Si mbase nuk pëlqej un ty kur put gruan time. Ti pse ke drejtën për ta thonë edhe un se pas kam. Tash i kot. Është vërtet kjo. E para. Por shqyrti Trumpi. Shqyrti Trumpi me free speech. Pra, e drejta për free speech. Pra, un kam drejtën time për të shprehur. Bravo. Jo për të ishim censur total në media, ishim censur total në opinion publik. Nuk ishte dot, nuk i shprehje dot sepse direkt Facebook, Instagram, ta blokoni direkt. Ti ashtu njëra tjetra që s'jan fare, apo nuk ekzistojnë. Un kam kuptuar diçka. E thosha edhe gocave të reja që kam pasur fatin shumë të mirë që ti isha pedagogu i tyre. Po. E thosha. A e dini çfarë vlerë kanë juve? Ore, je qenia që sjell jetë, a kupton? Je qenia që garanton jetën. Ke një privilegj nuk e ka mashkulli. Që nuk e kemi neve. Nëse mashkulli ka fare. Pra, jeni të bekuara, sepse keni gjithë vëmendjen tonë. Pra, gjithë vëmendja e shoqërisë është e vajzat e femra. Dhe ashtu duhet të jetë. Pse? Sepse duhet kultivuar, sepse garanton pasardhësit. Edukon brezin e ri, pra unë me të vërtet mund të edukoj fëmijën tim me shembuj. Pra që ai shikon një baba të fortë, ai shikon një baba që i respekton nënën, ai shikon një baba që nuk është alkolist, por unë ja tregoj fëmijës tim me shembull siç ma ka thënë më babi im, me shembull. Por është nëna ajo që unë i vete kokën i vendos te krahërori dhe filloi flesi qingj akoma dhe sot 32 vjeç, a kupton? Është vërtet. Ose kur vete pus sikur mbusham. Pse? Sepse është nëna ajo që ke ngrënë me aromën e saj. Ke ngrënë. Ke fjetur s'ke fjetur. Je lodhur s'je lodhur biri nënës. I thua sot tani të vete unë orën 2 të natës, o mam po më hajt në një gjë, ndizet gjithë kuzhina. Po. Gjithë ato erat në 2 të natës. Dhe unë mendoj vetëm kaq, domethënë që me këtë lloj brezi që janë gocat sot, me kështu si po rriten, është shumë e tmerrshme do vdesë koncepti familjes. Jo, diçka më bën më shumë përshtypje.
se vajzat shqiptare i kanë shumë inat rumunet. Sa? Na them, unë kam i shoqë rumune. Sa? Ela është gocë fantastike që unë kam njohur. Po. E di pse? Është i çik nga ato të rumuneve, ke parasysh? Po. Por burrin e ka shqiptar. Më saktë shqiptar të Maqedonisë. Po. Ela për atë zgjohet në mëngjes, shkon edhe e puth dhe e përqafon. I bën mëngjesin, i bën bukën gati, e ka ndihmuar për çdo gjë, e ka përkrahur. Domethënë, ka qenë jo vetëm bashkëshortja e tij, por krau i tij i djathtë. Dhe vajzat shqiptare kanë shumë problem të jenë krau i djathtë i bashkëshortit. Sepse s'duan të punojnë, ka marrë feministë që duan gati. Shiko, dëgjoj, nuk ka lidhje puna. Duan gati gjona. Shiko, dhe punët e shtëpisë janë punë. Jo, do të thuash të janë punë e papaguar, po dikush do t'i bëjë ato. Nëse ti rri në shtëpi dhe bashkëshorti të siguron një jetesë normale, të mirë, nuk ka asgjë të keqe nëse nuk punon. Ata bëjmë një spekulim. S'është të thënë që ka të femra që punojnë dhe janë, po. Bie dera në 2 natës. Dalun valla. Nuk del gruaja. Në 2 natës mund të jetë ti shoku Molierit, s'po më le të flas. Mund, po do ta bëjmë bashkëbisedim. Që ta marrin vesh pacientët, pse? Po. Pse po bëhet ky lloj spekulime? Pavioni X. Pavioni X pra. Pacientët të gjitha spitaleve ju lutem mblidhuni. Ke ardhur në pavion. 90.7 Radio. Unë hap derën. Tash aty mund të jetë një vrasës potencial, mund të jetë një dhunues potencial. Ku e hap derën? Hap derën e shtëpisë vëlla, në 2 natës po e bie troket dera. Ngjoni të kërcitur te kuzhina në errësir, nuk çot gruaja të vendosësh gruan si buroj, do çohesh ti. Ka dhe që çon. Po ç'as bën vakime sot më? Po them unë për veten time, gashi nuk do ta bënte kurrë atë. Pra unë po rrezikoj jetën time në thelb. Po pa e vendosur asaj shikoj se unë po e bëj, sepse instinkti im është vetë i tillë që duhet ta bëj unë. Instinkt mashkullor, po, që duhet ta bëj unë atë gjë. Kur ngrihen gjëra të rënda, nuk i them gruas time zemra, hajde ta ngrem bashkët koltukun. E marr vet ose me një djalë tjetër me diçka. Punë të rëndomta si hapja kanaleve, gjona, po tu deshën baçe të gjitha, hedhja e mbeturinave të mëdha e inerteve të gjitha e bëjmë neve. Sepse neve kemi të, më thënë, thjesht nuk e bëjmë atë pyetjen pse duhet ta bëj unë. Shqyr zoti që s'kan filluar meshkujt sot. Se duhet ta bëj unë, po jo ka filluar se janë futur to sprucot po. Ka filluar. Tani e marrë mira. Drekën, darkën. Po ta hash, po të pyetesh i burr, a do të pëlqen të hajë drekën nga duart e gruas atë? Po, valla, kush nuk thot që nuk e dua, se të shijon valla kur ta bën tjetra me dashuri, a kupton? Edhe krijon atë intimitetin më të fuqishëm, krijon atë raportin që në fund ditës ngrënia nga duart e tjetër është besim. Absolutisht po. Është një lloj, është besim, është shumë besim. Është besim ai. Po. Se Napoleoni kishte shprehën vetëm kuzhinierin dhe berberin i pagoj me ar. Të tjerët pastaj njërin pret fytin, tjetrin helmon. Po. Tjerët pastaj ndrohen, po ata nuk i ndrojnë asnjëherë, janë të parët edhe të fundit. Po. Edhe puna e gatimit apo pastrimit të shtëpisë. E marrë të mira, a do me jetu në zhull vet? Jeto po mos merr dikë tjetër ose mos shko diku tjetër që ta bësh pjesë. O ti do jetu me zhull, nuk e ka burri jot, nuk duan valla me pagu pastruese. Tash kot të harxoj dhe lekë, nuk e kanë gjitha familjet. Nuk e kanë gjitha familjet ekonomi për të marr pastruese. Është vërtet ajo, po, s'e kanë. Nëse ti e ke fatin e madh që burri jot është i pasur dhe ti do të rish si krajlesh, hallall ta bëv zoti se ke qellu. Mua nuk më rrihet. Po nuk është pra jeta që ne vetë gjithë jemi krajla. Nuk kemi gjithë pasur. Ore, unë të kam ardhë me kek ty tashi për emision, ti po më thua mua, do rish. Për vet, brownie. Jo, është choco brownie. Choco brownie. Viral. Pa miell, pa sheqer, dhe pa asnjë gjë nga këto, kështu që të shëndoshin apo që janë, është healthy. Është healthy, okay. Domethënë ka kakao, koz grek, mjalt dhe vezë. Po raportin me djalin, ta lëm atë se ha më vonë. Raportin me djalin, si e ke raportin me djalin? E kam shok. Ne ke bë shok, ke arritur ta bësh shok. Po. Ne flasim hapur bashk. I them kjo është gabim, kjo acarohem ndonjëherë, sepse tepron. E tepron, domethënë, e tepron. Është e moshës. Dhe unë dua që nëse nuk është se acarohem direkt bam, po kur acarohem, domethënë e ke tepruar, e ke mbush kupën, shiko se kjo është gabim. Dhe duhet ta korrigjosh. Dhe unë nuk të bërtas kot, e kupton? Por ama kur acarohem, unë shëndrohem në një përpindësh. Ai më thotë, "Ok, vetëm mos bërti se nuk të shoh dot kur bërtet." Po që jemi shumë të mirë bashkë. Kemi marrëdhënie shumë të mirë, pastaj kemi atë ironin hidhe pritës bashku.
Dhe kam përshtypjen që edhe kur të rritemi do jemi përsërimisht mirë bashk. Un kam atë parimin ti shpendi që familjen do ta kesh skuadër. Absolutisht. Nuk ka rëndësi nuk ka rëndësi familja që ti vjen, por skuadra që ti krijon për të ecur përpara. Ajo është më e rëndësishmja. Në qoftë se djali jot do të thoshte ty, mam, ti tani ke të drejtën të vazhdosh jetën tënde e të gjitha me radhë. Cila do ishte biseda që ti do bëje me djalin në këtë lloj momente? Çfarë gjëra do t'i thonë? Ma ka thënë. Edhe çfarë i ka thënë? Më ka thënë që të bësh një shok. Po. Dhe të krijosh jetën tënde. Po. Nuk e kam pritur si që të më thoshte, me thënë drejtë, pse për moshën që ka është i vogël. E kupton? Por që është pjekur para kohë ndoshta edhe nga vështirësitë që kemi kaluar bashk. Nga jeta ndonjëherë të pjek para kohë. Po. Dhe shpendi unë jam shumë e lumtur që më ka thënë si gjë. Po, se heq një bar, po. Unë jo jam e lumtur. Nuk e di, mu duk domethënë. Të duket burr, të duket i pjekur. Shumë i pjekur dhe shumë domethënë shumë inteligjent në të kohë. Por ka dhe një gjë, që ai domethënë donte që ti heq dhe një bar nga vetja e vet, sepse në momentin që un kam një mashkull në krah, nuk është ai burri i shtëpisë. Nuk i ka ai ca përgjegjësi, nuk i paguan ai fatura dritë. Edhe pse me lekë mia ai çohet paguan drita, ujë, gjonat, ushqimet, shkoni merr shumë korrekt. Internetin i paguani, bën këto pagesa. Domethënë ai është duke thënë ty, o ma gjen një tjetër që paguaj faturat në çmene. Jo, po është domethënë një fëmijë shumë i përgjegjshëm dhe unë ja kam jo vetëm unë, po edhe familja ime. Kemi bërë të mundur që ai domethënë të ketë atë përgjegjësinë për paran, si duhet ta shpenzojë, në mënyrën se si duhet ta shpenzojë dhe të gjitha. Por kur ma ka thënë këtë gjë shpendi, unë kam thënë, seriozisht e ka ky? Më duk pak kështu domethënë, sikur bravo qoftë. Sikur bënte shaka. Bravo. Por që i kam thënë, shiko, nuk është se unë nuk dua të kem dikën në krah. Dua të kem dikën në krah dhe normalisht është e nevojshme që unë të kem dikën në krah sepse kështu është jeta, nuk është se unë kam, shiko, se nëse unë s'kam dikën në krah do vdes, absolutisht. Unë jetoj edhe pa dikën në krah sepse kam jetuar, do jetoj, por të zgjedhësh të kesh dikën në krah që ty të plotëson, që të bën të ndihesh femër. Nuk mendon se e bën ti veten të ndihesh femër dhe nuk është tjetër? Jo, shiko. Nuk është se unë ndihem femër. Unë ndihem femër. Por kur ke një mashkull në krah, atë përkdhelin që ti jep mashkull. Bravo. Okay. Ti atë nuk mund ta përkdhelësh veten, sado që ti mund t'i japësh thonjtë. Unë e përkdhel veten. Garfield. Garfield duke krojp mjegrën. Tash nuk është domethënë se ti unë nuk e vlerësoj veten time, e vlerësoj veten time, por në momentin që ti vendos të kesh dikën në krah, që të mund të ndihesh femër, ti jep atë që ta jep vetëm një mashkull. Nuk ta jep vetja jote, saqë s'mund të tregojmë aq egoistë që ta jep vetja, nuk ta jep vetja asnjëherë, ta jep një mashkull edhe lloj ndjesie. Është e nevojshme, por nuk kam gjetur atë njeriu që të jetë mbas ndarjes së babit të djalit, nuk e kam gjetur. Ju afrua dikush para 2 vitesh, 2023, po 2023 ju afrua dikush. Por ndoshta nga që ishte më i vogël se unë mosh, nuk mundëm që ishte ngri thjesht një njohje, nuk ishte se ishte diçka më shumë. Do na tregosh një nga këto, se unë e marr me mend që ti mund të kesh shumë nga këto perlat. Po 2 ose 3 episode që ti ke të shënjuara në memorien tënde, afatgjat të takimeve, po kështu nga këto takimet që janë për të çuar te pasçaku që të qeshësh. Keni një episod, na i tregon, na i tregon mua dhe pacientëve. Kam shumë episode më pra të punë. Po kam një ndodhje me një shoqen time. Ti pyes për një shoqe. Po pyes për një shoqe. Kishte dalë me dikë për darkë, kishin kohë që flisnin bashk, edhe më thot mua, ta kam gjetur, tha, idealin, tha. Dashurinë e jetës, Po. Tha, shqyro zot, është rangelet nder mi Ola. Ola, të lutem, mos e merr. Ola. Merr si një humor. Ola, është humor. Është humor. Edhe vishet Ola, krehet, bëhet. U bë, thoshe ti, është shpreha nga ju gjinde mushka, gjinde vet, u tërbua fare Ola. Erdhi më mori mua një fustan që del. Edhe ikën për të ngrënë darkë diku. Kishte dalë me atë djalin për të ngrënë darkë. Mua beta ndej këtej, ishte dhënë ai, se më ishte thënë prosit, ç'a duash, po mos e kaloi 25.000 lekshin.
O bulto. 25.000 lekshin të vjetra, jo të reja. Dhe më 20 sekond më shkruan Ola. Vlla. Ishte fiks, ë? Po qa ishte të bëtëm, ku ishë nënëra? 20 sekond. Më shkruan Ola. Ota tha, më tha këtë gjë, tha, më shpreh oreksi fare. Dëgjoj, thash, dil me një stil nga lokali dhe arrati ik. Tha, po më vjen turp, po nuk ka turp. Ku ka më turp aty? Qa kishe për turp aty? Ku ka më turp aty? Ku ka më turp aty? Ti hajt, boj qa dushta, boj qepta, po mos e kalon 25 shense. Dëgjoj, thash, unë them, thash, që ti kësh me përshtypjet më të mira. Tha, po shkruan të ndërkohë që si ishte burri ujnë tavolim, tha, ma po më vjen shumë zor, tha, si ti iki. Dëgjoj, thash, po të marru në telefon dhe po të them, thash, që kemi një rast vdekje që na ka ndodhur, thash, në Fier dhe duhet ikim urgjentisht, duhet më çosh ti me makinë, thash, se mua, thash, më kanë marrë patentën. Dhe Ola që thot, jo se më vjen turp. Ola tani sa kishe çuar faturën, se ky është pyetja ime. Jo, nuk e di, po Ola s'kishte prostër fare se iku. 23.500, ka ikur. I tha që po shkoj pak deri në tualetë dhe u zhduk në drejtim të paditur dhe iku. Ndërsa unë kam pas një rast, kështu që dola me dikë për ta njohur, kishim kohë që flisnim. E tha, po sikur dalim ta pimi kafe, tha, ose të ham diçka. Okej. E pima. Po pse jo, hajde po e njohim më shumë. Jo thjesht muhabet në për rrjete sociale. Ishte forta se kur ulëm tavolinë. Mbas një kohë muhabet. Shu si pyet, fal, shu si pyet buli këti. Po nga lekët e veta mund të harxonte Ola thot. Nuk ishte lek me vete, Ola s'kishte lek për vete, o bul. Kanë dalë të dy, kanë dalë të dy, njoni mos kalon 25 që tjetri pa portofol. O zoti. Tash nuk e di pra të pyetjen, a kishte Ola lek me vete apo s'kishte, se atë në atë pjesë nuk u ngatrova. Na tregonin ndjekës tani në komente kur të shikoni këtë pjesën. Po. A ka pas Ola lek me vete apo s'ka pas? Ola mundësisht shkruaj vet. Shkruaj vet Ola. Ke pasur lek apo jo me vete? Dhe trego dhe emrin e atij tipit, ta vendosim gjithër me fishtën. Apo me men Kevin. Me fishtën, ai është. Fishtën. Po ai është talent. Ky është talent gjenia, është talent idiotlik, a kupton? Po shbej cakrani, nuk Dësh bektash bej cakranin gjithë. Po pra shbej cakranin, nuk mund ta vendosësh atë tipin aty. Vjen ata të cakranin të bë. E ke qef këtë, ti je. Dëgjoj, vjen ata të cakranin. Malakastriot, ti je Malakastra Pro. Edhe Fieri Pro. Po pra. Edhe Malakastra. Shikoj, un kam mi shumë mirë nga Malakastra. Edhe un kam 2 herë krushje. Do po na ndjekin këtu në live. Kemi 2 herë krushje. Kam mi shumë mirë, gjysmë shoqërisë kam nga Malakastra ashtu. 2 herë krushje me Malakastra. Edhe un kam krushje. Bile sa thotë gjë ata? Un kur vi këtu te rreth Jastirit, ky këtej nga Malakastra, preferi ai tjetri nga Malakastra, e di si më duket, sikur jam ballsh te agjencia dhe mungon vetëm Nurua që shet kafe. Për zotin. Edhe u takove me këtë tipin. U takova me këtë tipin? The po japim një mundësi. Ore po qeshja, po ndjesha mirë, thash, që nga robi mirë. Ai, të them diçka, tha, e kam tha sekret. I thash, po më thuaj, thash, sekret, thash, ditën e parë, thash me vete. Pas ka krijuar një farë besimi, a kupton? Hajde ta dëgjojmë çfarë do thotë. Tha, dolim ta nga cakrani këtu, thonë me cakranin s'keni punë. Tha, shiko, tha, respekt cakrani. Pëlqej dhe meshkuj, tha, dhe kam një të dashur mashkull, tha. Ti tha, e ke problem? Edhe i thash, unë i pëlqej meshkut për vete, thash, por nuk të ndihmoj dot në këtë rast. Më vjen keq, thash, se unë s'kam për vete, tash më t'jap ty me zemra. Domethënë, po jetojmë në një kohë që duhet i thuash atij mashkullit që njeh, ku i ke shoqet. Nëse ai nuk ka shoqe, e mallkon. Mos të zënë sabau, ku i ke shoqet, kam dalë me një shok, mos shoh me shokore. Të rjetën një jemi shpangur gruas. Ne s'kemi asnjë shoqe, kemi vetëm shok se kishe frikë gruaja tash thot dil me shoqet. Dil me shoqet, mos shoh me shokore. Edhe mundësisht i futet në një ofendim na mbrapa. Çfarë ti legeni aty që del me shok? U shtofshin këta tipat. Ç'o thua? Që të ketë më shumë larmishmëri për neve neandertalët, më shumë
Është ekstrem, po të them. Unë po të them është ekstrem. Imagjino tash të kesh frikë me kë po del burri. Është ekstrem valla. Ore që të gjesh burrin të trajtoj me një femër është e rëndë, a kupton? Është e rëndë kur e do. Po me një mashkull, me burr pastaj është ofendim valla. Është ofendim. Po si t'ja shmang ofendimin? Si t'ja shmang është ofendim? E shkon që s'shmanget? Është ofendim për ty me. Po pra për mua. Po pra po si t'ja shmang, them se shmang dot. Si t'ja shmang është i bli vazelin, na be. Vazelin, po nga shtëpia merr edhe lekë edhe 25000 lekë. Larg qoft. 25000 lekë. Larg qoft. Edhe shkon dhom tjetër. 25000 lekë. Vada, jemi te pjesa e fundit. Edhe duhet pyetja çik për raportin me mamin ose me babin. Unë prindërit kam divorcuar. Aha. Edhe më ka rritur gjyshi me gjyshen që të vegjël, që kur kam qenë e vogël, më fal. Edhe kam qenë shumë e lidhur me gjyshrit, me të dy. Me gjyshin më shumë. Me gjyshen zihesha. Unë kam qenë tip gjithmonë që me femrat nuk është se kam shkuar mirë. Po. Kam pak si tip çuni, si çun haram. Kam qenë pak si tip çuni, si çun haram. Por që me gjyshin kam qenë shumë e lidhur dhe vdekjen e tij kam përjetuar shumë keq. Ata jetojnë më të dy. Qofshin dritës. Amin, inshallah. Gjyshin e kam pas shok. E kam pas vlla, e kam pas mik. E merja në telefon. Kur isha në Zvicër, thosha jam në Zvicër. Ke ikur, më thoshte më je të çmendur. Me kur ikën, më je ku dëgjoj, më thoshte ekzemplar. E kuptoj që ty të ke qenë babai, thoshte nuk do të mbaj asnjë burr, pse ikën mes natës ja fut për Zvicër. Ja fut për Gjermani. Ai burri do të vi me grupin e gatshëm të kërkoj ti të dëgjejmë, çfarë? S'mban njëri kështu ti, foli mendjes. E thosha unë kur zgjohesh në mëngjes, unë punoja natën vonë. Kur zgjohesh në mëngjes, unë do pish kafe, do pi. Do marrësh mua me kamë. Po ku ti unë ta përdor këtë, është si shapkë, më thoshte mua, di unë ti shtyp të. Më mungon shumë koha e bisedës me ta. Kur bëja shaka, batuta, ironira. Edhe pjesa kur më kuptonte pa folur. Unë po bëhen javës që vjen ai bën 4 vjet që s'është më. Edhe më mungon ajo pjesa në jetën time që të më kuptoj dikush pa folur. E kam pasur më shumë se prindë, e kam pas me vërtet shok të shpirtit. Dhe ndoshta e kërkoj shpesh atë imazhin e tij, atë personalitetin e tij tek njerëzit. Me mamin nuk është se kam ndonjë marrëdhënie wow, por marrëdhënie të mirë normale. Me gjyshen e kam pas marrëdhënie pasaj të këndshme. Po, dashurit e urrejtje. Me gjyshen po. E kisha kështu domethënë, ama ishte e vetmja që më kombinonte rrobat. Edhe gjyshi. E kam pas domethënë kështu liberal. Gjyshen e kam pas me origjinë të largët Dibrane, por hormovite. Ata Bektashin, ata dervishët. Ndërsa gjyshi ka qenë me Maljot, por me origjinë të largët nga Drenasi i Kosovës. Kanë ikur gjatë regjimit jugosllav, nuk kanë pranuar që të nënshtroheshin regjimit. Kanë ardhur si fillim në Vlorë. Nga Vlora pastaj kanë ikur, janë zënë për një vit ujë. Siç kanë dreni cakët që zihen dhe ngulin këmbë që është po ashtu siç them unë. Dhe nga Vlora kanë kaluar në Memalia. I gjyshi është zhytur në Gjirokastër. Ka qenë i persekutuar në kohën e Enverit për shkak të xhaxhait vet, sepse xhaxhai vet erdhi dhe luftoi për Shqipërinë në kohën e Enver Hoxhës, domethënë që ishte në kohë e luftës. Po. Dhe kur u shlirua Shqipëria, që erdhi Enveri në pushtet, si gjithë njerëzit që kishin luftuar për këtë vend, edhe ai kishte ardhur nga Franca, kishte mbaruar juridikun, ishte një jurist shumë i përgatitur, dinte 6 gjuhë huaja. Kërkoi një vend pune, ose më saktë kërkoi të kishte një pozicion që atij i takonte dhe e meritonte atë pozicion. Por që nuk ja dhan. Nuk ja dhan dhe thanë që ti ke luftuar, ne do t'japim një pension si veteran lufte dhe rri në shtëpi. Ai nuk pranoi dhe doli kundra regjimit. Operacioni fshesa pastaj. Dhe kur gjyshi im ka qenë 5 vjeç, e kanë pushkatuar mbrapa gjimnazit të Pelenës. Gjyshi e tregonte dhe qante, se thoshte unë mbaj mend akoma sot kësaj dite se si mua më morën nga dora e tij dhe isha thoshte para derës së gjimnazit, ata e çuan mbrapa gjimnazit dhe pushkatuan dhe unë dëgjova krismat. Dhe kanë sjell në shtëpi
në xhenaze. Ja kanë sill tha gjyshes dhe në gjyshes, stërgjyshes time i bie, jo gjyshes, stërgjyshes time mamit vet. Dhe unë kam parë tha, pra aty për herë të parë kam parë njëri të vdekur, tha nuk kam për të haruar tha derisa të vdes. Domethënë përjetimi i tij në mënyrën se si tregonte gjërat, edhe mënyrën se si ka qenë regjimi atëre. Po me babin ke? Me babin jo, me babin nuk kam marrëdhënie të mirë, kam pasur me Hallën një marrëdhënie të mirë, e cila nuk jeton më. Nga Halla kam trashëguar dashurinë për librat. Po. Bles më pëlqeu kjo tipat psikologjik. Po. Do ta marr nëse do më japësh ta lexoj ta kthej prap. Nuk fal libra. Jo ta lexoj ta kthej prap. Jo, aq më keq, më thon. Victor Hugo e ka pasur shprehje. Unë nuk fal kur libra, as nuk i duroj për të lexuar, sepse pjesa dërmuese e librave të bibliotekës time janë ato që i mora për të lexuar dhe si ktheva kurr. E kam edhe unë këtë. Kam edhe unë shumë libra që i kam marrë te biblioteka në Tepelen. Pra, unë jam hajdut librash për vete, kështu që. Ju kërkoj falje dhe nuk i kam kthyer. Po ta krepa librin s'ta kthej më. Unë kam një bibliotekë të trashëguar nga gjyshim. Dhe 50% e bibliotekës janë me veprat e Enver Hoxhës. Ke marksizmin, leninizmin. Po ti pas ke një gjë të mirë. Gjithë Amerika vuajti për letra higjienike. Gjatë Covidit, ti me librat e Enver Hoxhës pas ke shpëtu gjysmën e Amerikës. Shikoj e gabim sa ato janë vepra që Po, ato janë duhen. Madhështore, çfarë thotë ato janë? Duhen. Nuk e di domethënë çfarë janë. Duhen. Domethënë me babin nuk e zero. Jo, nuk zero kam, raport. s'kam kontakt. Nuk ka pranuar që të më takoj, sepse sipas ti nuk e lë gruaja. Sipas ti domethënë. Është pak e çuditshme. Dhe interesante në të njëjtën kohë. Mos më takon me ta thon aq më tepër para kamera, por pasi të mbyllën kamera. Jo, po ti mund ta thuash se unë nuk mërzitem. E di pse. Shikoj, nuk është se nuk mërzitem se më mirë që nuk e njeh, sepse nuk pas ka karakter fare. Po ta them, kjo është pjesa e karakterit. S'pas ka karakter fare. Zero. Pjesa e karakterit është ajo që mua më bezdis shumë tek një mashkull. Zero karakter s'pas ka. Po që çdo njeri për fëmijën tim mund pyes gruan. Kjo është ide. Fëmijën se për taku nënën tënde, okay, e mirë kuptoj që se lë gruaja se mund të jetë xheloze, por te fëmia e marrë të mira. Do hapim një podcast tjetër për këtë temë. Tash keni fjalë të fundit në një gjë kështu, në një këngë, në një recitim, në një gjë si Vaçezela, të hap duar, të hap krahun. Do japësh? Po. Direkt? Vetëm fol ti se un jam këtu. Në fakt un kam përgatitur një gjë të bukur, nuk e di sa do të pëlqej ty. Po, ma recito. Jo, do ta tregoj, ta lexoj. Po, lexoj. Po duke parë nga kamera të lutem, se duhet jo të më shohësh mua. Jo, do shoh këtu. Okej. Që tani se nuk e mbaj mend çka kam shkruar. Po, do shikoj unë për ty te kamera. Persona do vllau, na e bëni halal ju lutem, po që këto problemet psikologjike bëjnë të vetën. Jemi të gjithë me trauma. Nënës. Kam qenë e vogël kur kam ikur nga shtëpia. Jo se nuk doja, do të doja, por doja të gjeja veten. Kam kaluar shumë vuajtje larg shtëpisë, por këto nuk ma shuan dashurinë për ty. Përkundrazi, më bën më të madhe, më të mirë dhe më të fortë. E di që të kam mërzitur shumë herë. Ndoshta nuk jam bërë ashtu siç deshe ti. Por më beso që çdo vendim të gabuar e kam marrë për një qëllim të mirë. Sa herë jemi zënë bashk, diçka brenda meje është krisur, është bllokuar, duke thënë që ajo këtë punë ka, gjithmonë vetëm ankohet. Kam dashur ti jesh krenare me mua. Fëmijën tënd që nuk linte dy gur bashk, që të mërziste, të stresonte dhe të shtrinte të luteshe që unë të isha mirë. Çdo lutje jote jam ka mbrojtur, më ka ndihmuar. Kot nuk thon. Zoti solloi nënën në tokë se vet nuk mund të ishte kudo. Jam bërë njëri ashpër, nga vuajtja, nga lodhja, nga intrigat e kësaj bote, nga pabesia, nga çdo gjë e keqe që ti nuk më mësove që ekzistonte. Dhe nuk më the si duhet përballesha me të. Dhe nuk më tregove se si duhet ta mbroja veten. Vetëm me një qëllim, për të më mbrojtur. Nën. Për gjitha herët që s'të kam përqafuar, për gjitha herët që s'të kam puthur,
se kam qenë larg teje. Për çdo zëng, debat, për çdo fjalë të keqe në inat e sipër, dua të më falësh. Ndoshta nuk e meritoj. Ndoshta nuk do që të më falësh, por ta dish që zemra ime s'do jetë kurrë e qetë, nuk do jetë kurrë e mbushur pa qetësinë dhe paqen tënde. Faleminderit. Ti ja ke dërguar mamit? Apo për gjitha nënën, po veçën ti ku e ke frymzuar? Ku e ke frymzimin? Le ta lëm këtë pjesën e frymzimit. Ta lëm pjesën e frymzimit. Po, kjo është një sekret për mua. Ja, shiko se ti më nxjerr mua ca emocione nga vetja që unë nuk Tu ka dalë emocional sa një Berishas, po dil ka edhe Seferi, seriozisht e ke ti. Tu na bë doktori si se për familjen që s'ka fol një herë. E kam çik si kështu këtë pjesën. Nuk jam unë zakonisht nuk i tregoj këto këto emocionet. Po unë se kam probleme dash për dashurinë, nuk di domethënë nëse s'do ishe ti sot në orën 3 mëngjesit kur unë dogja për pak dogja shpinë, nuk e di domethënë se ku do isha, prishe gjumin se ishe për më punë, pastrove shpinë vetëm për mua, a kupton. Edhe e kujdesur të ditën, kështu që kam jetë, kam shpirt. Unë se kam problemin të shpreh mamin dashur, unë ja shpreh për ditë mamin dashur, edhe babit. Unë jam pak tip që i ftohtë. Po ja shpreh, po se shpreh. Sepse unë jam ujori dhe ujorët i kanë këto probleme valla. Nuk ta shprehin kollaj. Unë në qoftë se nuk ja shpreh atyre, edhe ti vllai, ku do ja shpreh? Edhe kjo është i shprehje, kjo është një thirrje për gjithë juve, falni dashuri sa më shumë te prindrit, sepse më besoni, nuk do t'i kemi të jetën dhe do vit dita që do jemi jetim të gjithë. Do jemi vetëm, kështu që leni këtë kohën tuaj të zënë me idiotësira dhe me boshtnaja dhe të paktën merrini, flisini, falini prindrit tuaj, duhet t'ja kuptoni dhe jetën, duhet t'i shikoni edhe si njerëz, jo vetëm si prindër, dhe faluni sa më shumë dashuri, në fund ditës asnjë lloj gjë nuk valutohet, as si mërzitje, as si lloj fjale keqe, as si lloj pakënaqësie, sepse duhet të triumfojë dhe triumfon në familje gjithmonë dashuria. A dush, shumë faleminderit motra ime që më erdha. Faleminderit shumë edhe prej teje për ftesën. Besoj të uroj më të mirat. Edhe unë ty. Dhe të pafsha lart e më lart, ty dhe djalin. Gjithashtu. Edhe bëj krenar ato gjyshin edhe gjyshin. Po edhe mamin. Faleminderit shumë. Po edhe atë babain, se në fund ditës ti ke për t'i tregu diçka që ai mbase nuk të do, po ti duhet ta duash. Vetëm fali dashuri nga largu, ke pse të mbushesh me urrëtia. As me inada. Jo, urrëtia jo. Dikur po kanë kaluar vite dhe kanë fale fare vetëm duaja. Do t'i vit dita që unë kam filluar që t'i fal njerëzit, por mos i mbaj afër vetes. Po është ajo shprehja. Është më mirë që të kam falur, por nuk të dua afër. Unë nuk të dua ata, nuk ka se dua që ti të mos hash ta. Po jo dua që ti të hash, po jo ta vëli me mua. Kjo pra. Kështu që të dashur pacient, dashuria pacient, vetëm dashuria është kura. Të doni veten, familjen, Zotin, pastaj shtetin. Deri herën tjetër. E dini videova, subscribe. Natën me 3 gishtat